Hoqispaku vjet natyrshëm lëvizje edhe nga një deklaratë partie për këdo zyrtar të lartë. Sot akoma nuk është vënë lëvizje nga deklarata më e rëndë, nga aleati më i madh strategjik i Shqipërisë. Spaku në këtë rast ka i detyrim që te i kalon shtetasin e ndaluar familjarisht të Ilirisë dhe Bashkuar. Është burë në qafën e Shqipërisë dhe Spaku duhet ja heqë Shqipërisë këtë burë nga qafën. Kampioni i antikorupcionit është futur në hetim nga Spaku. Për një denoncim të ati që jo unë, po gjithë Shqipëria me zipret të asho për para Spakut. Ilir Medës, Spaku deri tani përdor vetëm i lloj grepi dhe vetëm për i lloj peshku. Zonja dhe zotrinj të Spakut, zgjohuni, nëse Shqipëria sot është turpruar për para një nëngrate, këtë turp ka vetëm një që duhet ambaj. Spaku! Hetohen 21 janari, të hetohet Gërdeci. Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma. Si që ndoqët, ishte kryeministri Edi Rama, që ka diçka rreth një muaj, ndoshta më shumë, më pak, pesë më shumë, pesë më pak, si të themi, që sulmon Spakun. Dhe për të thënë të vërtetën, Spaku është një krijesë e ndërtuar me para shumë të madhe, të tani ka filluar të shahet nga të gjithë. Jo aq opozita, se kur shikon e habitur si kur e shanë Rama, merë një pozitë mbrojtë e opozita. Dhe nuk e shanë vetëm Amerika dhe perëndimorët të cilët thuhet që kanë paguar shifra të jashtëzakonshme. Ne do të para e madhe, po nuk e di, Adrian, se ti po tund kohën. Tani, si që ndoqët, ka rreth një muaj që e sulmon me rrenjë me degë edhe Edi Rama. Me të vetët. Me të vetët, edhe kur janë, në njerë janë shëgjurën me Ramën, po në njerë dhe më vete ata. Pse ndodhë kjo gjë? Ka disa këndvështrime në këtë solë. Për të folur, rreth këti problemi, unë jam me Ermonela Felaj, zënës kryetare e kuvendit dhe antare e komisionit të ligjeve, apo kryetare. Jo, jam antare e komisionit të ligjeve. Faleminderit shumë për pranimin tuaj. Faleminderit dhe ju për ftesën. Në studiot jam me gazetarët Arman Shkullaku, Arjan Çani dhe Andi Bushati, që gjithmonë vonohet pak, por është në çastet e fundit, duke ardhur besoj. Pra, zonja Felaj, e ndoqëm një ofensivë e zotit Rama, apo jo, ndaj Spakut. Ç'është probleme, çfarë probleme keni me Spakun tani? Ti dëgjojmë dhe njërë mërë të mbledhur, jeni një njëri rëndësishmi i majorancës sotme, i Parti Socialiste, i Kuvendit të Shqipërisë dhe i majorancës. Edi Ramës dhe majorancës, dhe pse ka skandale në këto raste, dhe më thëmë, përmenden, kryeministri përmendi disa gjera, tani, që është opinioni juaj për këtë problem? Zotë Rakipi, nëse do ishim në gjykatë, pyetja juaj do konsideroj sugjestive dhe gjykata nuk do t'u lejon të ta bëni këtë pyetje. Po, ishte sugjestive. Nëse sidoqoftë, kjo ishte vetëm sa për një koment në fillim të këtij emisioni, edhe për t'ju falënderuar sinqerisht për mundësinë për ta zhvilluar këtë debat. Edhe unë s'bëj dot përjashtim nga gjithë qytetarët, besoj që i ka impaktuar deklarata dhe zhvillimi i asamblesë së fundit të Partisë Socialiste. Po sidoqoftë, unë do të thoja që vlen të merret thelbi i asaj deklarate. Nuk ka një sulm ndaj SPAK dhe nuk ka asnjë lloj presioni ndaj SPAK apo ndaj ndonjë institucioni tjetër të drejtësisë. Esenca e asaj fjale është krejt e thjesht. Prokuroria e posaçme e njohur gjerësisë si SPAK, gjykatat e posaçme kundër krimit organizuar dhe korrupsionit dhe në përgjithësi të gjitha organet e drejtësisë së re duhet të ndihen llogaridhënëse përpara publikut, më së pari. Dhe sigurisht politika ka një rol për të luajtur në këtë mes, sepse politika mbështeti një reformë që realisht është konsideruar si reforma më e madhe bërë ndonjëherë, dhe është e vërtetë sepse solli një përmbyrësje tërësore të sistemit. Dhe pritshmëria e kësaj reforme, qoftë qytetarët, po qoftë nga ana e politikës, është shumë e madhe. Mos harojmë që integrimi evropian i vendit
është i lidhur ngushtësisht me luftën kundër krimit të organizuar edhe korrupsionit. Në çdo raport ndërkombëtar, në çdo raport progresi, kjo nënvizohet si një ndër prioritetet kryesore për Shqipërinë. Pra edhe pse kemi bërë hapa që realisht vlejnë dhe janë pozitive, edhe pse kemi bërë hapa të tillë që i kanë siguruar Shqipërisë sot premtimin për të mbajtur konferencën e parë ndërqeveritare, kjo nuk do të thotë që publiku, politika, të mos jenë kritik, të gjithë në një farë mënyrë jemi të vendosur në qendër të kritikës publike, organet e drejtësisë padyshim që nuk bëjnë përjashtim nga kjo, dhe ato nuk duhet të ndihen për faktin që janë aty ku janë, kanë kaluar një proces vetingu dhe janë të paprekshëm. Nuk janë të paprekshëm në kuptimin gjithmonë të përgjegjësisë që ata kanë për të adresuar luftën kundër krimit dhe korrupsionit. Unë vi nga ajo, nga i organ, vi nga organi i prokurorisë. Background imi parshëm është ai një prokurore dhe kur flas kam parasysh jo vetëm faktin që unë sot jam në politikë, por besoj që arrita shoh këtë gjë nga të dyja drejtimet, ta shoh në një mënyrë të ndërsjellë. Edhe profesionalisht. Po, edhe profesionalisht do t'ju them që është sfidë. Është sfidë për çdo prokuror dhe për çdo gjyqtar. Natyrisht, për shumë arsye. Edhe për shkak të vendit ku jetojmë. Për të gjitha këto. Që është një vend me mentalitetin e njerëzve që janë të lidhur ngushtë me njëri tjetrin, që kërkojnë mbështetje në momente të dështira me njëri tjetrin, por ama detyra e kërkon. Shumë drejt, shumë drejt. Konstatimi juaj dhe nuk është çka ju thoni është drejt. Dhe nuk është ajo që në këtë vend çdo çështje që ka shqetësuar opinionin publik, çdo çështje kriminale ka fjalë, i është dhënë përgjigje. Okay. Nuk ka marrë përgjigje. Por dhe pa hyrë por, në meritën e çdo çështje konkrete. Amos Vallë. Ka vend nuk jeni ju. Të vjen në vizë të ndryshoj qasjen. Dhe nuk jeni ju që duhet të bëni ta tregoni këtë gjë, ta thoni jo edhe mund ta thoni, ta tregoni po. Patjetër që jemi ne. Si llogaridhënien. Duhet të jemi edhe ne. Pse? Po patjetër. Mjaft u sill në vëmendje. Ju s'u ka hyrë asnjë gjë më kem deri tani. Mjaft u sill në vëmendje. Unë mendoj që nga spaku partisë tuaj 20 vjet e kusur. Nuk i ka hyrë një gjë më kem. Dhe ju kërkoni që spaku të arrestoj ministrave çdo vit i bën rekomandime prokurorisë të posaçme për luftën kundër krimit dhe korrupsionit. Po me dokumenta. Po patjetër, është prova. Me vendim të Këshillit të Ministrave. Prova me dokumenta. Miratohen rekomandimet për të cilat prokurori i prokurorisë posaçme, më parë edhe prokurori i përgjithshëm, jo me fjalime. Duhet të përgjigjet në kuvendin e Shqipërisë. Me prova. Reforma në drejtësi ishte një vullnet politik. Ne kemi marrë përsipër, kemi angazhuar përgjegjësi para opinionit publik. Si mund të jemi ne indiferent dhe mbrapa të themi që kjo gjë nuk na takon? Unë nuk do e kuptoja dot. Patjetër që ne kjo gjë na takon dhe kemi gjithë të drejtën për të shprehur çdo lloj shqetësimi në mbarvajtjen e punës së këtij institucioni dhe çdo institucioni tjetër të drejtësisë. Domethënë ju thoni na takon. Sepse në gjykimin tim, okay. Lufta kundër krimit të korrupsionit dhe krimit të organizuar nuk është një gjë që i takon vetëm SPAK-ut. Nuk është një gjë që i takon SPAK-ut dhe gjykatave, por është diçka më shumë se sa kaq. Vetë bashkimi evropian nuk e imponon parjen në mënyrë të tillë, edhe në momentin që ndryshoi metodologjinë. Ju thoni që kemi ngritur një institucion të jashtëzakonshëm. Reforma ndërsie është gjëja me mirë që është arritur dhe befas institucionin më të rëndësishëm. Ju e rrezoni. Ai nuk bën thoni fare. I posaçëm sepse drejtësia nuk është se pranon krijimin. Kolegët, ashtu quajtrave institucione të jashtëzakonshme. Kolegët mund të ndryshojnë. Të posaçëm dhe të posaçme e bën kompetenca lëndore që kjo prokurori ka, që kjo nuk merret me ndëshkimin e çdo lloj vepre penale, po merret vetëm me ndëshkimin e një grupi të caktuar veprash penale, subjekte të cilave kryesisht janë zyrtarët e lartë shtetror edhe i zyrtarët por gjithmonë për vepra që janë në kompetencën e SPAK-ut dhe që janë kryer natyrisht në tonë kur ata ishin në detyrë. Me kolegët e mi, disa nga analistët kanë mendimin e tyre pse ndodh kjo përplasje pak e zhurmshme dhe gati e dhunshme e kryeministit me SPAK-un, gjë që nuk pritej me thënë drejtë, ndaj ka ndezur një bisedë. Unë kisha idenë time që ndoshta e mendon vërtet kështu, njerëzit që verisin gjatë mendojnë që kanë të drejtë për të gjitha gjërat. Për mua, ndërsa për kolegët unë nuk e di, si e di si e mendojnë se kam lexuar qëndrimet e tyre, por ja le ti pyesim ata si e mendojnë, ju e mendoni kështu. Dërgu dhe të bisedojmë. Patjetër. Kush do të fillojë? Ti të caktoj. Shkolla, me që fole. Bari, fillo. Atëherë, çfarë të thon? Pa diskutim që majoranca me përgjegjësinë që ka për drejtimin e vendit dhe mandatin që ka marrë, duhet kërkoj llogari ndaj institucioneve pavarësisht se mund të jenë dhe pushtete ndara, por është krijuar një lloj
pra ligj vend se ka parasysh kur këto institucione japin llogari. Normalisht do të ishte kuvendi, ku majoranca ka gjitha mundësitë për interpelancë, për komision hetimor parlamentar, për marrjen pyetje, për analizë të punës së SPAK-ut. Metoda e forumeve partiake që i kërkojnë hesap segmenteve të shtetit është atavizëm i kohërave të shkuara. Kjo ndodhte kohën e Verogjës, si mblidhe dhe thoshte që drejtësia ti tregoi vendin armikut të klasës, duhet marrë kjo, ose zakonisht mua për shumë fjalimi Ramës edhe një më pashëm edhe ky kujtohen të Fidel Castro si flisën nga 3-4 orë dhe salla e fusë e gjumit. Pra është thjesht propagandë. Pse e them të? E them të sepse në 9 vjetë që drejtojnë vëndin, Partia Socialiste, qeveria e Zotit Rama ka pas gjitha mundësit që në ato institucione që mori nga pas pararësi ti, Sali Berisha, apo qoftë edhe nga bashkëqeverisja me Ilir Meta, sa ta kanë qenë shumë ngushtë, 2013-2017, mbani mend besoj postulatin e Zotit Rama që Ilir Meta nuk ka faj, po e ka faj në sistemi, jo individi, dhe sistemi që ne do bëjmë dhe individi Ilir Meta do tjetë një individ pozitiv, do të kontribuojë për njërë Shqipërisë. Në të artëmen, pasë e ujmi sistemi. Kështu që a i di se qëfar ka bërë Ilir Meta, qëfar ka bërë ministrat e Zotit Berisha, qëfar ka bërë Zotit Berisha dhe normalisht me një pun pak me që këta intereson vendosje drejtsis, me një pun më të vëmëndshme, më të përkushtuar, mund të kishin mbledhur fakte dhe argumenta nga ato dosje që kanë trashëguar nga qeveritë më pashme për të quar në prokurori. Kjo është e pare. Dyta, mendoj unë pres që një forum partijat që asambleja, një partije që është në pushtetë, në radhë parë më lidhe për të kërkuar llogari atyre që ka mandatuar për drejtuar vendin dhe partinë. Pra, unë mendova që një vit qeverisë në mandatin e tretë, Partia Socialiste ka thritur asamblen për të analizuar punën e qeverisë, çka kanë bërë ministrat deri tani, si do përballohet kriza ekonomike sa po na ka trokitur nder, pse paguajmë naftën 2 euro litrin, çfarë do të ndodhi me fermerët dhe me buqit e zonës mbizëqes që kanë hyrë në krizë, si parashikohet të ardhmë e ndërtimit dhe veprave publike të ashtu që çmimi i hekurit i betonit etj etj është dyfishuar. Pra, mendova që do bësh një analizë e ministrave, si kanë analizuar objektivat dhe premtimet elektorale, dhe nuk e dija që këta ishin mbledhur për fjalimet programatike të liderit ku i kërkohet llogari SPAK-ut. Dhe pse ndodh kjo? Sepse ku jemi ne sot është? Ne kemi një hap që merrem me këtë punë. Ç'pun ka qeveria dhe qytetarët të merren? A është i kënaqur apo jo Edi Rama me SPAK-un? Kush është Edi Rama? Është i kënaqur, s'është i kënaqur, nuk ka ç'bën, nuk i zgjedh ai ata. I zgjedh parlamenti, i zgjedhin forumet që kanë krijuar me drejtsinë e re, KLP-ja etj. Kështu që në këtë mes unë mendoj që kjo është thjesht një shkëputje vëmendje nga problemet reale për të cilat majoranca është votuar. Majoranca është votuar për të qeverisur, është administratore e parave tona dhe për këtë duhet të japë llogari, si i ka menaxhuar ato, i ka arrit premtimet, si ka arrit premtimet. Nuk e kemi zgjedhë në Dinamo nda vendosë drejtsinë globale. Ai është shqetësuar edhe për sulmet në Ukrainë. Mi po nuk e kemi votuar për të punë. Ne kemi votuar për diçka tjetër. Kështu që në këtë mes çfarë kemi ne? Ne kemi që në 2013, nëse mbani mend, Edi Rama nisi fushatën e madhe kundër prokurorëve dhe gjykatësve të korruptuar sistemin vjetë të drejtësisë. Mbani mend me emra gjyqtarësh, me mbiemra e këta e drejtësia Sali Berishës, i shtyu një 4 vjet. 2017, 2021 më me Ilir Meta. Mi pritimonin vetëm kjo ka qenë e keqja e qeverisë se ky Ilir Meta kështu se ndërkohë që ky vetëm e vuri dhe presidentët. Hiku kjo. Tashi mandatin e tretë. Çfarë do bëj kë? Ka njëse mandatin e tretë, që këta që kam denoncuar unë mandatin e parë, duhet shkojnë në burg. Dhe këta që kemi zgjedhur në forumet e drejtsis, mandatin e dytë, duhet i fusin ta në burg. Dhe gjithë thelbja saj, çdo ndodhe me Saliun dhe me Ilir Metën. Tani mirë në opozit, ky Edi Rama, nga 98-a që u bë ministër. Dhe deri në 2013-ën që erdhi në pushtet, e shtyu jetën me Sali Berisha. Fajin e ka Saliu, doktor Rumpalla, Sali Berisha. Në 2013-ën deri në 2021-shin fajin e ka Saliu, fajin e ka Ilir Meta. Gropa që na la Saliu, tani dhe në 2022-shin prapë Saliu do merret. Saliu ka 10 vjet që nuk është më në pushtet. Problemi është politika shqiptare, këto ka bërë. Nëse ky është i shqetësuar vërtet, un po tisha në vendin e kryeministit, do më shqetësonte gjë më të mëshme se ato që kanë ikur ose ka 10 vjet. Do më shqetësonte fakti që kemi një aferë që ka tronditur gjithë Shqipërinë siç është ai senatorëve për shkak. Dhe unë do t'i kërkoja SPAK-ut me urgjencë një orë më parë të zbardhi kush janë pronarët e senatorit Tiranës, sepse nëse është siç thot media, të njëjtët pronarët Elbasanit,
dhe të fjerit, kanë dhe incineratorën e Tiranës, dhe këta janë disa kriminel që janë shpallë në kërkim, sepse kanë bërë korupcion me para tona, ne vazhdojmë paguajmë para këtyre që janë kërkim, qofse janë këta ke incineratorë e Tiranës. Kjo duhet tjetë kanë banë alarmi për kriminisin, zuta zërë gjumi ditë natë, thrasja Arben Krajën me radhë, orë, hajtë zbuloni, kush janë këta njerës që kanë marë parate shqiptarë dhe kush janë këta ministra që ma kanë futur mua dhe më kanë futur të qorsokat. Shkullaku, zënë e felinë. Kjo është meru me faktet konkrete, kjo është propagandë. Që kryeministri po përpiqe ta heqë vëmendjen nga punët e tij të vërteta, nga qeverisja, dhe ta çojë te... Gjellë pa bukë është kjo s'na e bukë. Te spaku apo te këto problematikat që nuk interesojnë atij, thotë. Me gjithë respektin për zotin Shkullaku, unë e dëgjova vëmendje dhe më duket që ka një kontradiksion në fjalën e tij, sepse nisi duke thënë që majoranca po ka të drejtë të flasë për organet e drejtësisë, edhe ti kritikoj ato në rastin që nuk shef rezultatet të punës, por majoranca është më e madhe se kuvendi. Sepse kuvendi ka vetëm grupin parlamentar, majoranca është më e madhe se kaq. Dhe nuk është e vërtetë që kuvendi i Shqipërisë ka më shumë se sa një instrument për të kërkuar llogari për punën e organeve drejtësisë. Ka vetëm një instrument, dhe ky është raportimi vjetor periodik. Pra nuk mund të bësh as komisioni hetimor, as interpelancë dhe as një gjë tjetër. Ka caktuar përpos që qoftë prokurori i përgjithshëm, qoftë prokurori i SPAK-u, në rastin që raportojnë, ato nuk detyrohen për shkak të ligjit, pra nuk kanë detyrim që të japin shpjegim për çështje të veçanta. Pra në këtë lloj raportimi dhe duke mbajtur edhe parasysh që raportimet tek ne ende nuk e kanë ndryshuar formën, janë kryesisht raportime statistikore, nuk janë raportime analitike, është realisht e domosdoshme që politika të prononcohet që kërkohet një qasje re, po pa tjetër që kërkohet një qasje re. Nuk mund të vizhë dhe të dalësh para kuvendit të Shqipërisë, para opinionit publik, dhe të flasësh vetëm numra. Numrat në vetë vete shprejnë shumë qka në bastë, por nuk shprejnë gjithë qka. Nuk ndryshoni ligjin, pra... Si majoras, a kemi kërkuar të gjë, dhe unë jo më largë se sa para dy javësh më ka rënë në dorë një raport në fakt që e ka bërë një entë që është i pavarur, që s'ka lidhje as me qeverin dhe as me kuvendin, qëndra për studimin e demokracisë dhe qeverisës, edhe mund t'u jap një kopje të këtij materiali, por është shumë interesant, sepse realisht fton për një qasje të re në mënyrën se si duhet të raportojnë institucionet e drejtësisë së re. Kjo për si një konsideratë e parë. E dyta, nuk është që pse u fol në një forum partijak, një forum që duhet të kërkonte llogari ministrave, të diskutonte për çështjen e krizës ekonomike e tjera me radhë. Çdo asamble e Partisë Socialiste, rendi ditës saj është njoftuar në mënyrë publike, sepse përpara se sa të mblidhet asambleja, mblidhet kryesia dhe në këtë rast besoj që ishte e qartë për opinionin publik se cila ishte çështja kryesore për të cilën ishte mbledhur asambleja kombëtare. Por unë, jo më kotë ju tashë, më zhëranta është me madhe sa grupi parlamentar. Pa tjetër që është SPAK-u dhe pa tjetër që janë institucionit e drejtsis. U fol edhe në kongresin e Parti Socialiste për të gjë. Partia në drejtsin u se ka në gjurë. Dhe nuk shkaktoj të njëjtin lloj impakti. Me sa duke, ishte e nevojshme që të kishte një përkthim të qëndrimit që kryeministri kështë shprehur pak me herët, në lidhje me atë pritshmëri të madhe, thashë edhe njëherë që të gjithë ne kemi nga reforma në drejtësinë. Qofse kjo reformë u nis nga perceptimi publik që korrupsioni është i përhapur, është nevojshme që mbas kaq vitesh, ynë në vitin e 7 për pak, duhet të ketë përgjigje. Dhe përgjigjet duhet të jenë konkrete dhe të tilla që të mos e mbajnë ende opinionin publik mos besues nga prokurorisë. Unë kam përshtypjen që sot ka besim ndaj emrave të veçantë, po jo ende nuk kemi mbritur tek besueshmëria ndaj organeve. Si opinioni juaj, po nuk mundet partia të japi direktiva drejtësisë, nuk ndodh vetëm sisteme totalitare ndodh kjo. Ka folur kryeministri dhe kryeministri kryetari i Partisë Socialiste me kushtetut i takon e drejta të përcaktoj drejtimet kryesore të politikës shtetërore. Dhe një të politikës shtetërore. Dhe një nga drejtimet kryesore të politikës shtetërore që ne e kemi shprehur që në vitin 2013 ka qenë pikërisht përpjekja e jonë në përmjet gjithmonë instrumentit ligjor për të ndërtuar shtetin e drejtës. Ju kemi dhënë reformën, ju kemi dhënë gjithë mbështetjen e dur, tani duhen rezultatet. Mendova që ishin pushtetet të ndara. Nuk e dija që varesh nga Rama. Fakti që sot paguhen më mirë se çdo kusht tjetër
Në, jo, pa, jo thjesht në sistemin e drejtësisë. Nuk i paguan Partia Socialiste. Po, jo, patjetër, paguan buxheti i shtetit. I paguan taksa pagusit. Ishte vullneti kësaj majorance për të bërë mbështetjen e kanë mekanizmat e tyre për kërkuar llogari. Taksa paguesit, kanë kontribuar për buxhetin e shtetit e gjithmonë. Por nuk është që janë mbështetur prokurorët dhe gjyqtarët si këtë herë. Për shkak të reformës në drejtësi, se shoh në mbështetjen nga ana juaj. E gjykojnë që instrumenti financiar është realisht i vlefshëm. Nëse duam të ulim njoshjen që krimi dhe korrupsioni gjithmonë i bën organeve të drejtësisë. Dhe ne këtë gjë e kemi bërë, dhe nuk ka asnjë kërkesë. Për pagesa nuk jeni keq. Institucioneve. Ato i përdorni po. Mos mbështetje nga ana e qeverisë. Atëherë na duhen rezultatet dhe na duhet kjo mënyra e të folurit troç edhe ball për ball. Zoti Bushati. Zoti Bushati, ju keni një tjetër ide që Rama po bën sikur Sulmon Spakun, që t'ju thotë të vetëve, nuk e kam unë fajin që po shkonin në burgë. Fakt ne nuk është se kemi nga majoranca, të shkuar në burgë. Lefter Koka më shumë është njëri i Lëvizjes Socialiste për Integrim, se sa është vetëm pjesën e fundit. Ju mendoni se Edi Rama e kontrollon plotësisht drejtësinë sot? Po, pa dyshim. Pa dyshim keme 10 raste. Besoj se jemi bërë bozë duke i përmëndër. Problemi që unë kam, do me thënë, më tepër ato i them ku, po problemi që kam është me atë që thoshtë e zonja Felaj për para, pra që Edi Rama nuk e sulmoj drejtësi, por nga ajo e njeriut majorancës ka të drejt për votat që ka marrë t'i kërkoj. Unë them që sulmoj. Pse sulmoj? Do me thënë, ti thuash drejtësisë që ti përdor dy lloj grepash, një grep për kundërshtarët dhe një grep për ne, që ti edhe këta grepa kapin peshq të ndryshëm, pra peshqit tani kapin, po peshq ka qenë, si Berisha dhe si Meta nuk i kapin, çfarë është në thelb? Në thelb do të thotë që ky Spaku, gjykata e posaçme, bëjnë drejtësit një anshme dhe selektive, apo jo? Dhe një organ heroj të fëmijëve tan i quan ajo zonja, pra këta çuni im kur zgjohet në mëngjes nuk duhet merret me Batmanin, po duhet merret me Arben Kraja. Rama e prish këtë mit dhe thotë, jo, më këta janë ca selektiv që godasin ne dhe shpëtojnë Metën dhe Berishën. Pra, këtu ne për herë të parë kemi ato thyerjen e mitit të reformës në drejtësi, nga një histori suksesi në një histori selektive. Dhe kjo është gjëja e re që duhet diskutuar. Tani, a është selektiv Spaku? Unë bie 100% dakord me Ramën që është selektiv. Por nuk bie dakord me Ramën për kë është selektiv. Sepse thuhet shpesh, ja, se Mirta Iri është në burg, Lefter Koka është në burg, Alqi Blako është në burg. Por nuk bëhet kështu matja. Matja është sa abuzime ka ndodhur në këtë vend dhe sa pak ka ndërhyrë Spaku. Këtu është problemi me mua. Kam pasur bashkë me Shkullakun. Kemi qenë atje për patronazhistët. E pam si dridheshin ata ditëzit e Spakut kur ti i bëje pyetjen më thjesht. Ore, mirë, ne po na pyesni, po andej nga PS-ja do pyesni se nuk i kanë mërë patronazhistë lapsit, i kanë përdor patronazhistë e PS-s. Solla vetëm një shembull. Pra, po, Rama mirë se erdhi në klubin e atyre që pretendojnë se Spaku është selektiv, vetëm ndron kaun e selektivitetit, sepse është selektiv, sepse shërben si mbrojtje për partin pushtet edhe për Ilindjen. Kjo është... Në fakt, Monika Kryemadhi më shkruan që Lefter Koka është dhe me që unë e citova, po e citova si kohë, në fakt, për këtë ngjarje, për atë qka ishte kapur nga Spaku dhe nga prinsinatorët, është totalisht e Partia Socialiste, të është i Ministri Partia Socialiste. Jo, kur ka kryer gjërat për cilat akuzohet, ka qeni lësëis. Dhe kur ka kryer gjërat për cilat akuzohet, ka qeni lësëis. Ja, që Monika, unë s'pas kam gabuar.
Por se më ndryshë përshatë e unë deja të... Kur ka filmos? Por këta, por këta, po të pan që je a i dut të marri në gjirën e tyre, nuk të lënë. Mendoj që kjo është ka që rëndësishme për të nërvizuar se se punë saj. Karafili është imi dhe i të gjithë dhe shoku faji, por nesa. Jo se në fund të faji... Nëse më lejoni edhe për gjën që tha zotë i Bushati. Por faji, behet qyrë këtë nuk e vesh njeri. E kemi konsideruar reformën në drejtësi sukses, po dhe është sukses. Dhe është sukses për po jap vetëm një të dhënë. Po që selektiv nuk është sukses. Reforma në drejtësi arriti në masën më të madhe, nuk e them absolute, se s'ka si ta them absolute, po në masën më të madhe, ose në mënyrë krasimisht të lartë, e shkëputi politikën ka emërimet në drejtësi. Prokurorët e spakut, gjyqtarët e gjykatës së posaçme, nuk zgjidhen nga politika. Duhet kalojnë procesin e vettingut, konkurojnë para KLP-së dhe KLG-s, zgjidhen nga ato dhe krerët e tyre janë në mandat dhe zgjidhen nga shumica e prokurorëve dhe gjyqtarëve. Pra, të vim dhe tek argumenti tjetër. Edi Rama bëri presion, sulmoi spakun. Çfarë do të thotë të sulmosh ose të bësh presion? Do të thotë ti kërkosh të bëj diçka, se përndryshe do të bëj unë ty diçka. Po në fakt, çfarë ka sot qeveria në dorë? Ndaj organeve të drejtësisë së re. Nuk ka asnjë gjë në dorë. Nuk ka asnjë gjë. Qeveria jo. Sepse sistemi është dizenjuar në mënyrë të tillë. Partia po. Që ta masi vet. Tani themi. Ta masi vet temperaturën dhe të reagoj. Jemi serioz. Dhe ta reagoj. Jo, po kjo është vërtet. Pse ti jemi serioz? Më fal. Ne gjithë shqiptarët. Më fal. Ne mund të jemi shumë mirë serioz për duke folur me të vërteta. Po. Mandati i prokurorëve dhe gjyqtarëve të prokurorisë posaçme, gjykatës posaçme është 9 vjet. Kushtetuta thotë gjyqtarët dhe prokurorët janë të palëvizshëm. Procesin e vettingut e kanë kaluar. Vettingu është procesi i zakonshëm që do bëj vetëm një herë, edhe për një vit e gjysmë procesi i vettingut mbyllet. Vlerësimi më tej do kaloj në një normalitet dhe do të bëhet nga KLP-ja dhe nga KLG-ja. Tani çfarë mënyre ka Edi Rama për t'i bërë presion KLP-s, KLG-s, prokurorisë posaçme kujdo qoftë? Nuk ka asnjë mënyrë, sepse nuk i zgjedh. Dhe realisht un prandaj them që suksesi më i madh i reformës është sepse e shkëputi politikën nga zgjedhjet, nga emërimet në sistemin e drejtësisë. Sali Berisha, çfarë mbyllë kishte? E dini të vetmi votim që kemi bërë ne vetëm për komisionet e vettingut. Ajo mandatin e kishte 5 vjeçar. Quaj ky presion? Po nuk kishte, ajo do rinte 5 vjet. Zona Fenaj, po ka vite apo jo la vite një diferencë që prokurori i përgjithshëm në atë kohë emërohet dhe shkarkohet nga kuvendi i Shqipërisë. Dhe jo vetëm Ina Rama, po dhe Arben Rakipi, dhe Zoti Sollaku, për shkak të presionit dhe të sulmit të Sali Berishës, u detyruan ta lënë detyrën ose të mos e çojnë atë dot deri në fund. Që unë jam duke thënë, të futim veçanin në bisedë. Edi Rama mbajti një shkrim. Është vërtet që qëndrimi është për një hetim gjithëpërfshirës, pajsa është vërtet që për selektivitet. Prokurorët dhe gjyqtarët nuk mund të kesh përdorin atributet e tyre. Unë nuk e di sa familjare ju është shpreha, është një shprehje e njohur në fakt që qarkullon shumë në politikë. Nuk hidhen, nuk hidhen organet e drejtësisë, prokuroria konsiderohen si sahat. Ti nuk mund të veprosh si një sahat. Ti do ndjekësh rrugën. Nuk hidhen fjalët në erë. Pra, në një kuptim, a i akuzoi Edi Rama ata se janë selektiv? A ju kërkojmë në prokurorëve që të jenë proaktiv? A ju kërkojmë të bëjnë hetime kryesisht? Ku e kemi proaktivitetin dhe ku e kemi po prapo? Se s'kan dënuar një meta sa liberishëm. Po patjetër, patjetër. Po do dënon ato që i thonë ju. Po patjetër, po sepse janë çështje për të cilat nuk është bërë drejtësi dhe nuk është e vërtetë dhe nuk është e vërtetë që është parashkruar ndjeka penale. Po sa që s'keni gjë ndonjë. Po në momentin kur kryetari i bashkisë që është dhe drejtues politik i Tiranës, i thot prokurorët dhe gjyqtarët nuk do të ndalzim jetën me spaq që janë vendosur në organet e krijuara rishtazi, nuk mundet zoti Shkollaku me gjithë respektin të vazhdoj rutinën, nuk mundet të vazhdoj rutinën. Për ndryshe, nga gjithë armata e prokurorëve dhe gjyqtarëve 800 vetë nuk u zgjodhën më kot për integritetin dhe profesionalizmin. Po vazhdojnë rutinën. Ju thoni po vazhdojnë rutinën. Pra nuk thon, nuk thoni si zonja Kim, që këta janë erojtë të fmive tanë. Këta i e përgjën rutinë e tjerë. Në qështë se ne nuk reagojmë, në mos vazhdojnë rutinën, ju siguroj që do vazhdojnë rutinën. Tu jap një shëmbu, në vitin 2003 apo 2004, më lejoni, vetëm të se realisht kam dëshirë të them. Vetëm të fjalin, në vitin 2003-2004 u krijua prokuroria për krimet të rënda, me mbështetjen e Bashkimit Evropian. Dhe
presidenti i kohës, zoti Mojsiu, realisht është treguar shumë i kujdesëm në filtrimin e kandidatëve që u bën pjesë e këtyre trupave, gjyqtarëve dhe prokurorëve të prokurorisë dhe gjykatës për krime të rënda. Dhe për hir të së vërtetës, në vitet e para, nuk është që kjo prokurori nuk solli një qasje tjetër, edhe një praktik të re pune që nuk e shikojnë në prokuroritë e tjera, por ama me kohë, edhe ajo prokurori dhe ajo gjykat ra në rutinën e të tjerave. Deri sa mbriti momenti, ju po e bëni këtë sezon që pranua dhe ndërkombëtarisht dhe nga akuzo që kishte nevojë për ndërhyrje. Pra këtë nuk duhet të lejojmë, këtë nuk duhet të lejojmë. Pra ideja që ju jeni aty, dhe ideja që ju nuk mund të... Zonja Felaj, se të flasim edhe në radhë. Një pyetje kisha. Se ju tha që s'doni ndërhyrje etj etj dhe jeni të shqetësuar për rutinën. Sipas jush, ajo duket normale. Qytetari i Bashkisë Tiranës të kërcënoi një institucion të pavarur, siç është Federata Shqiptare e Futbollit, duke i thënë që do ja nxjerrte me SPAK, me prokurori dhe me gjithçka tjetër. Dhe ndodh që në një ditë, ju e dini e njihni sistemin, thyhet një rekord, jo vetëm shqiptar, por ndoshta edhe ndërkombëtar, që në një ditë prokuroria bën ngre çështjen, çon dosjen gjykat, gjykata merr vendim, i shkon përmbarimet dhe ekzekutohet për 24 orë, pezullohen nga puna disa të Shqipërisë Federatës. Ku ndodh kjo? Se ju shtruat pyetjen që kush është ky ndikim që pas keni ju ke drejtësia? Ky është ndikimi, pra se njërin e keni vënë ju, njëri është djali xhaxhajt, njëri është burri motrës, njëri është kunati i shokut xhaman. Pastaj ju e njihni mirë këtë sistemin e pagesave, të shpërblimeve etj etj në dorë. Kjo arsye, para se për këtë qendrim kryetari të bashkisë, keni koment, keni koment. Nuk është një proces që nëse keni koment, mos vani 2003-shin këtu. Ka mbaruar vetëm për më shumë se 50%. Për rastin Veliaj. Ka mbaruar vetëm më shumë se 50%. Për rastin Veliaj. Keni qendrim, keni qendrim. Po ndonët ke Mojsiu. Po bien dakord që ky rast nuk lidhet me SPAK. Do nuk ka Alfred Mojsiu. Ky rast nuk lidhet me SPAK-u. Se s'është kompetencë e SPAK-u. Në qënë se kishim të SPAK-u. Dhe duat a lidh me gjën tjetër. Që vetëm 50% e trupës e kanë kaluar vetingun. Jo të gjithë. Dhe ajo shpreha kapsha të kapësh, ju referohet pikërisht njerëzve që ngelur akoma në sistem. Të ngelur akoma në sistem, të cilët mund të jenë në të Veliaj përdor këta. Ullinë e të ushtruarit kështu funksion. Ti ke dhe unë të kam dëgjuar dhe ti ke një ide tjetër për pse e bën Edi Rama këtë. Të kam thënë kafe unë se s'kam fort deri. Po më mos thuaj tani. Shumë sika. Nuk kanë sikur më këtë. Po për publikun mo. Dhe ka një institucion publikisht. Dëgjoj, për të dhënë çik ngjyrë bisedës, që mos rrim vetëm te kjo pjesa, mua unë do ta shoh nga një këndvështrim tjetër që ose më lejoni. Jo, si këndvështrim që di ti. Që jo, ajo që mua më intereson personalisht, dhe si jam i vetëm besoj, është kuptojmë pse e bën Edi Rama këtë. Po pra pikërisht, këtë po. Pra. Dakor, i kuptuam, mos thua pyetjet e tjera që është legjitim, s'është legjitim, duhet ta bëjë një kryetar partie apo jo, ç'pun ka ajo. Dakor, jemi të gjitha këto. Puna është pse e bën. Dhe këtë besoj se ja vlen ta diskutojmë apo jo. Pse? Po edhe këta këtë po thon. Jo, jo. Sipas mendimit tyre, si e bëjnë? Ti thuaj tani variantin tënd. Pse nuk do të thënë as kullaku as bushati? U mendoj po mund të hap një pistë re bisede apo jo. Më ndjek në çikulli. Po unë të ndjek sepse s'ke filluar. Nuk e bjes na ka ndjekur ne. A, e pra. Por unë kam ndjekur këta. Si ja përgjigjë pse sa. Ato e nisën nga konkluzion. Dhe unë e nisa me çfarë mendojnë këta. Se e bën Rama. Atëherë unë mund të përgjigjem pse. Kam lexuar qendrimet e tyre. S'ka thënë pse akoma. Jo, lere mirë, dakor, lere këta. Thanë diçka gjëra këta. Tani më thuaj ti. Tani, për mua janë disa pista, sepse në fund të fundit asnjë nga ne s'e ka përgjigjen sepse. Këtë e di vetëm Rama, edhe në njëri afër të tim, si ne e këshilluar. Për vete, ta thash. Jo, më jo, nuk e ketë, nuk e ketë vërtetë. Ai mendon që çdo gjë është drejt që thotë Rama. Po pra, opinion kemi ne. Opinion pra. Pra, na lejon të spekulojmë. Po po. Se Rama s'e ka thënë akoma arsyeën e vërtetë sepse e bën. Ne thjesht merrem me atë që dëgjojmë. Ajo që është interesante dhe kurioze për të kuptuar zoti Rakipi, në këtë histori është që të kuptojmë pse pushteti në vende si Shqipëria, në vende hibride të mërshme si puna e Shqipërisë, që nuk është vetëm sigurisht, sillet në këtë formë. Unë mendoj që në kontekstin aktual ka disa skenarë të mundshëm. Skenari numër 1, me aq të janë konsultuar dhe me njerëz të tjerë, do të thonë nuk është se janë. Skenari numër 1 është shumë që Rama ka shumë gjasa që gjithë të luftë të fushat kundër drejtësisë së re, tash të quhet drejtësisë së re, e bën për shembull për të mbrojtur Berishën dhe Metën. Do më thuash pse mbon Berishën dhe Metën? Sepse e di shumë mirë duke krijuar një opinion dhe një perceptim që ja e shikon ju duhet i fusni Spaku do të merrën me Berishën, çfarë do të thonë? Po është shumë e vështirë që Spaku të veprojë nën presion politik, pra do thotë
rreziku që Berishës i hapet çështje penale, duke qenë se është nongrata, pra le ta kontekstualizojmë muhabetin. Të gjithë pyesin, të gjithë në rrugë thonë, "Ore, po mi më këtë Berishën do e lënë të lirë, nuk do i bëjnë gjë, sepse ka Amerikën kundër." Të gjithë bëjnë të bisedë në kafe. Atëherë Rama çfarë bën? Fiksë këtë moment kur njerëzit kanë kokën, njerëzit, ata që konsumojnë këto punë, njerëzit e tjerë nuk kurse merren shumë. Konsumatorët e kësaj pune kanë kokën te Spaku, thonë, "Ore, Spaku, është duke hetuar ndonjë nga çështjet që akuzohet, që është akuzuar Berisha që në deri në 2013-ën." Pikërisht në këtë moment Rama, fiksë në moment, bap, vetë godet dhe bën fiksë të kundërt në asaj që mund të prisnim ne të tjerët që analizojmë këtë punë. Që do thot, unë kam të pamundur të imagjinoj që Spaku brenda këtij muaji apo muajin tjetër, sepse Rama më duket e ka fushatën, nuk do pushoj, do vazhdoj me këtë histori, që të thot ta marri Berisha të pandehur. Pse? Sepse kjo do ishte skandaloze në kuptimin që dhe Ramos vetë nuk do interesonte. Do i kthej bumerang. Pra, unë mendoj, një nga arsyet sepse ai e bën këtë, është kjo. Sepse ai në një farë mënyre, pritulli, në një farë mënyre, ai në një farë mënyre siguron në thonjza dhe të ardhmen e vet post-politike. Pra, për të ardhmen e vet pasi mos jetë më në karrierë aktive, pra, ai një ditë sigurisht do jetë gjithmonë kryeminist, do ketë një moment që ai do të rriqet. Atëre, qa interesi ka Rama që sot dënohet Berisha dhe Meta? Nese mund të vi Rava, kur mos jetë më në pushtet. Pra, çdo njeri do të bëjë llogari, unë po ti isha të bëja këtë llogari. Pasare se mi s'kam se futen brënda vlasë, do vide mua Rava, një kjo, e para. Po, jo, jo, a është një variant kë? Po, po, si, po, pa tjetër është një variant, është gjithë shkash personale. Spaku e ka në mend, por Rama i thotë që mos e kini në mend, se kështu i jo, Spaku më të ketë në mend, sepse i thotë një faktor tjetër, mund t'jene Amerikanë, për shumë që thonë hetoni. Rama, i zili luan mirë me Amerikanën, në këtë rast, nuk është dakord me ta. Në fund fundit skapse i futet sa gjë. Ambasadori doli tha diçka kështu. Jo vetëm aq, po kapeni fjalën e fundit të Ramës me Ursi Majën. Lexoni mirë mes rreshtave. Çfarë tha Rama me Ursi Majën në këtë konferencë shtypit? Tha, "Ore, tha, mjaft me këtë punë, tha, bën e xhese." Spaku do ta thot, "Ka prova apo s'ka?" Po mos ke thot me mi shpirtin me rahat. Pra, kupton, mbaroj durimi. Mbylleni këtë bisedë, vëlla, të vazhdojmë. Unë kshu e lexoj, një kjo. E dyta, ylli. Sepse është një gur vret disa zoq. Krijoni den dhe perceptimin që ose vazhdon fushatën sigurisht. Do vazhdohet se çdo merr tjetër. Është i pavarur. Ai do krijojë den të propaganda bën gjithçka, ai s'bën gjithë tjetër veç se propagandës. Propaganda është gjëja më e mirë që ai di të bëj. Dakor? E bën çdo qeveri në botë në fakt. Edhe në demokraci. Gjithë Evropa lindore. Por Rama është mjeshtër në vende si Shqipëria dhe i funksionon. Ballkani bën këtë punë. Tani, o vlla, pas 3-4 muajsh mos çuditni që opinioni publik, pas sondazheve që do bëjë Euronews-i, ku diun se çfarë, del që në fakt drejtësia nuk e kanë kontroll Rama. Prit se jemi fillimi, 2-3 sulme ka bërë, po pas 3 muajsh kur këto të shtohen, njerëzit do të thonë, "Ore, po një sekondë vëlla, se këta analistët, këta idiotët, naivët na kanë thënë që Rama ka kontroll drejtësinë." Jo, nuk e ka. Se jo. Ja, e shikon çështë gjithë kjo luftë. Pra, është një teatr, është një teatr i cili një teatr thua. Është një teatr, është një kamuflazh i paramenduar që Rama dita bëj shumë mirë me kushtin që ai ta vazhdojë këtë gjë, të mos e lëj. Tjetër gjë, pse e bën Rama? U shuan i çernatorët që kujtoi shkollaku. Më thuaj ti mua, ke parë më nëpër studit të fitë për çernatorët, një nga skandalet më të mëdha financiare të 30 viteve të fundit. Se ka një arsye tjetër, janë që nuk vazhdojnë sepse media pjesa dërmuese e medias ka qenë e superpaguar nga inscenator. Jo, vetëm 2-3 televizionet. Ato janë ato sa. Jo, po them për ju pra. Jo. Janë bërë ndërmjet media që akuzon vetë. Jo, s'është më. Jo, klani jo. Lapsi jo. Dy televizione më ka qenë në burr tani. Dy televizione janë tani, vjen keq. Do t'i them emra. Ora jo. Dy televizione kanë marrë reklama nga çeratori do burr. Top Channel 24. Tani ja, bravo, tani është. Shumë tepër se dy. Po nëse no. Kush janë tjerë do bësh? Po hajde me që i promovi shkollaku dy, kush janë të tjerët? Na i thuaj se mund të jenë dhe është më të vërtetë. Kan marrë si individ ata që komandojnë. I themi dot kush janë tjerët? Po më i them. Televizion janë ska pas. Gjithë televizionet e mëdhej këtij veni. Për televizion po flas. Top Channel. E tha mandi 104. Dy i tha mandi. Plan. Jo, s'ka marrë. Kush plan? Sa kanë zgjerë emision e parë ky janë bërë dy dokumentar nga një orë këtë topi dhe nga këtë klani që sa pastër janë qytetet me incenerane, atëre klani me lek në dorë, pas ka marrë lek dhe edhe i garon. Me lek në dorë. Kush atë, po qëse me lek dhe i garon, pravo i qo. Di këtë taktikë. Jo, flasim dhe për këtë temë. Që bjeri që të marrësh më shumë. Po kjo është në tjetër, po të patën në sytë publikut, e ka bërë punën apo jo? Si?
kjo është temë tjetër, por nëse publiku të ka bërë punë. Jo, shikoj, të mos ikim se un ika për këtë punë që the. Është mbuluar inceneratorët mbulojnë edhe për një arsye. Nëse, pse nuk është ky, nuk është këtë debati. Se po mbulojnë inceneratorët, po çështja e inceneratorëve është lejtim. Se po mbulojnë inceneratorët, kur ne e kishim gjithë atributin e gjithë për të mos e lejuar komisionin se kishte një çështje në hetim dhe u lejua komisioni timor. Për çfarë? Arrestime ka dhe çështja vazhdon. Ikën, ka asnjë arrestim, ikën bosët e inceneratorëve. Jo, ata s'jan bosat e administratorëve, se bosët janë. Ore vllai, ai që letra që ka marrë lekët. Ve ju li, le ta themi deri në fundit. Leta ata janë ekzekutorët dhe ata duhet ishin. Ta mbaroj unë analizën time? Modeste? Po mirë. I rështoj, dhe e fundit fare, që nuk është e fundit, ka dhe tre, po të paktën këto tre. Po të lidur me një tjetër, e para është, po të lidur. Është e tjetër, është e tjetër, vllai, që Rama, përveç se harrin këto objektiva që të thash, një, lë perceptimin që drejtësisë e ka mund, dy, ndihmon Berishën dhe Metën, sepse në fund të fundit, pse ti je mund? Krijohet precedent, vllai. Po të Berisha me Metën ndoshta ai duhet. Po pa tjetër, dhe ata i duan, sepse i ka më të letë për Ali Beun e ka në një kratë tjetër këtë me disa të tjerë. Tani, dhe e treta fare, vla. Prit mos e rove Report TV. Po Report TV, mos ka marrë lekë në inceneratorë. Shko, shkullaku për mundi dy, unë të thash, do të rrugës. Katër u bëmë, se nga kujtojnë dhe rrugës. E kupton, e kupton. Ja, të mbarojnë dhe tre rrugës, të mbarojnë dhe tre rrugës. Që s'ka nevoj për reklam. A të mbarojnë dhe tre rrugës. Paranga i biznes që s'ka nevoj për reklam. Dijon, të mbarojnë dhe tre rrugës. Vetëm kjo vërteton që është vjedhje. Në zërinë atore, se s'ka lidhje fare. Vetëm da i vjekje të mbyshgojnë. Me që s'është kjo debati, dhe e fundit fare. E fundit. Nga fjalët që janë hapur lartë poshtë, dhe ne këtu nuk është se po i konfirmojmë, po të pak nësë duhet i fshejmë, është që me nasin e këtyre inqenatorve, janë fjarë, zonja Felaj, që ka dhe personaje të tjerë publik shumë të njohë, ministra, të cilët mund të jenë në hetim. Tari këtu janë fjarë që kanë dalë nga burime brënda prokurorisë, brënda smakut. Edi Rama, sigurisht që është kryeministër dhe është i miniformuar, e ka marrë vesh të gjë, dhe në infamë mërë e thosë pak, ote, stop, bold më tani, mjaftë. Jo nga të mitë. Mjaftë më tani, vlasëm ke marrë shumë. Pra, së të duash, me një gurë, në dhja i vretë disa zoshë. Aja ka dhenë vetë ata që ka marrës? Bravo. Se i mërë spaku, po ja dhenë njëri. Ima minë regullë, aji, mimi, tani po t'i futemi në tavolinë, pa tjetër më që i ka dhenë vetë, dhe aji të dojë në shojë. Pra, këto tre momente e veçonë. Në sytë e opinionit të tani, e, s'mu t'i thot njerëzi që ka në krasot ministra, që t'i gjohë se unë për ju në shojë. Ajo të Ju po thoni alibin, në fakt që ose ju kuptoj drejt që Rama po krijon mbrojtje për vete dhe për të vetën. Mbrojtje për vetën në një të ardhmë. Për vetë, po pra, po, po e kuptova. Po mos e pushtet. Në një të ardhmë dhe për të vetën. Që në fakt nuk është as pak e vërtet, sepse që nga momenti që kemi mbështetur këtë lloj reforme, ku un thash politika është larguar jashtëzakonisht shumë nga ato instrumentat që zotronte më parë dhe emëronte dhe i vendoste. Jo, kjo është e vërtet. Kjo është gënjeshtër e madhe shumë. Kjo është e vërtet. Kush e drejton KLP-n? Kjo është e vërtet nga fillimi në fund. Një jo prokuror, sikundër dhe KLG-n e drejton një jo gjyqtar. Më fal, fal. Gent Ibrahimi çfarë është? S'ka qenë as prokuror, as gjyqtar ndonjëherë. I ka mbaruar mandati dhe çfarë funksioni ka Gent Ibrahimi? Tamora është djalë shumë i nderuar dhe nuk ka mazim me të. Tamora si shembull. Do të ish për mua, për mua është një profesor i nderuar. Më edhe një herë, i kush është Gent Ibrahimi? Njeriu që ka qenë njeriu kyç, nuk e di kam rol tani apo jo te Vetingu. Do ka ikë. Ska pas vetë. Nuk ka lidhje fare me Vetingun, zoti Çani ka qenë kryetari i KLP-s. Po pra. I ka mbaruar mandati dhe zgjidhur një person tjetër. Pse, më fal fal. Dhe kryetari i KLP-s zgjidhet nga anëtarët e KLP-s. Po zgjidhet nga vetë anëtarët, nuk zgjidhet. Ore, më falni sekond. O, Felaj, dëgjoj të gjithë din që është. Nuk keni parasysh se është njeriu i afërt i kësaj qeverie. Për të kuptuar varet apo ju lutem ta kuptoni se kjo është komplet pastaj pa zonë. Po sa mund të thotë që ju jeni ai mentaliteti ju bëni ku jeni vetëm ose bëni me ne studion ku vjen na vjen për shtat, përdorim argumenta të tipit ky është ja ti, ky është ja ti. Ne ky vend jemi. Shtot popull. Ne jemi. Mund të qellojmë të afër, por personi në fjalë është një person i nderuar që ka një karrierë të çmuar në drejtësi. Po mos thuaj që nuk janë tanët. Çfarë lidhje ka? Mos thuaj që nuk janë tuajët. Ndërkohë ambasadorja e Shtetit Bashkuar Amerikës Tek ju jepen do njësë tjetër. Zoti Çan, Zoti Çan. Për një lidhje me një nga ta. Po kjo nuk do të thot që njërzit... Nuk do të thot që njërzit... Nuk do të thot që njërzit do të ndërpritet karjera. I nuk thash gjë pra. Do të ndërpritet karjera. Po mos thuaj që ne nuk kemi dorë. Po të them është një nga më të mirët që ne kemi pasur. Më shumë mirë më dhe nuk them gjë. Unë nuk di që ju t'i gjeni dot diçka në punën e ti. Këti personi për të përcën që tani, edhe e fundit fare, më shumë se zonja edhe e fundit fare, më shumë se duhet të siguroj dhe njerës më shumë se, ja, janë, se ka ndonë njarje për më lejoni, që nga momenti që kemi bërë reformë dhe kemi mështetur kemi qënë të vedishëm kemi qënë të vedishëm për efekte që do silte ka filluar, ka filluar një rivaliteti papar brënda
Ku më përsëso? Miqësisë Dhomës, ku është Derama dhe Jurikim, që janë bashkë, ka filluar rivalitet pa parë mes tyre, se brenda llojit është merri. Çfarë ka filluar kështu? Rivalitet kush kontrollon drejtsinë zotëri? Edhe këtë mos e haro. Atë amerikanët e kontrollojnë. Mi, po jo, po nuk e kontrollon të gjithë amerikanët. Edhe prokuroria që ishte këtu, që kisha unë, ishte prokuroria e Tiranës. Jo, pra, kështu. Ishte e dinte se kush e kishte shkarkuar. Po, po. Se kur. Një minutë, se Tirana qande për të kujt? Për mos largimin e për largimin. Se dhe i shërbeu e Tirana. Dhe ndihmoi, e ndihmoi. Tani. Shiko, ambasadorja Yuri Kim ka renditur sukseset. Tani, paralelmen ne, po pa tjilë, është një reformë bështetur ka, nga dhe e dhe në ja, shumë ja faktet. Por shdo thot, thot ajo, ja që ka renditur. Çështjet kundër grupit e Emiliana Shullazit, kundër grupit Abdyli, në fakt tu ka 30 vjeti këta kriminelti kapin këta. Edhe jo, në gjitha kohët. Ja, ky është grupi Shullazit kundër grupit Abdylit. Ky është grupi Ishiakut, grupi Petrit Sulejmanit, grupi Esat Mehmetit, grupi Admir Hoxhës dhe grupi Ndoka, u dënuan me vendime të formës prerë. Grupe tjera kriminale të rrezikshme janë në hetim dhe gjykim. Grupi Durrësit, grupi Famkeqi i Durrësit është në gjykatë të tjera. Kishte përfunduar ato ajo. Kur thoni se shkojnë pas të vegjëlve, vënë duke këtë. Ish ministri Bënshëm, ish prokuror i përgjithshëm, dy ish kryebashkiak janë dënuar me vendim të formës prerë. S'ka pikpyetje, janë dënuar. Një ish ministri mjedisit, një deputet në detyr dhe shumë zyrtar të tjerë në ministri të ndryshme i janë në hetim për çështjet e senatorëve. Pra ambasadorja peshë të vegjël janë këta. Peshë të vegjël. Ore yli këtu loja nuk bëhet për këta mor zoti, këta si këta do të ketë pafund. Sukseset e Ore pyetja është. Sukseset e luftës që është duke bërë. Ta Rama, Holanda pa. Ka mohuar njerëz se thonë ato janë aty dhe flasin vetë. Sukseset. Problemi është se ne nuk mund të vetë kënaqemi me kaq. Gazetarja. Dhe këtë gjë, nëse kënaqemi nga ky rezultat, kalon aty se kjo mund të jetë ecë mirë pa u mirakosur. Lëre Sajmir Tahirin se Sajmir Tahirin prokurorët që i nisën çështjen i degdisi Rama jo nga sistemi. Ata e kisha unë atë. Po na jep përgjigje moj zonj. Çfarë është bërë me dosjen e Dibrës? Po me dosjen e Durrësit? Po me patronazhistët? Po me inceneratorët. Po pa tjetër. Po me skandalet e tjera që kanë ndodhë. Po me... Po kujt i takon të ajakë po me check-upin. A i takon prokuroris? Po me... Po me... Sterilizimin. Dhe gjukatave? Pra, për këtë pyetje ambasadora, se këta janë peshqit e mdhenjë. Në qofë se ministri drejtësis... Pyetje për të pasë përgjigje. Ministri drejtësis thot, vjen një vota... Po sigur ambasadori ati këtë berë pyetjet vetë. Se, mi më mirë, në karënësi... Se ja për shembull, në vitin e ne, ja vjen. Po flasim për ju keni ardhur në emisionet. Jo, po sigurisht për të gjitha. Ne kemi ardhur në çështje. Si thua burrit? Pra, kush burri? Zotëri Spaku. Burri Leknotit, pra. Aha. Burri Leknotit, po. Po. Spaku ka hetuar për ndonjë nga ato çështje. E mbani mend si Sorollati dosjen e Dibrës, nga çon në prokurorisë Dibrës. Po, po, po. Apo jo, deri kush ka ky Sajmir Tahiri, policia që duam. Nuk ishte Spaku atërisht të prokuroria për krimet të rënda. Ky është ministri brendshëm. Nuk ishte konstituar ende. Më jetë se ata po. E mori Spaku, Spaku e çon dibër. Në fakt nuk është tamam ashtu, po. Dhe po mi Spaku ka punuar pastaj, ç'a thënë? E hetuan dosjen e dibër se ndryshuan. Spaku është konstituar më vonë, nuk mund të fillonte punë pa pasur 10 prokuror të paktën të vetinguar për të filluar punë. Ke një dëshmi dhe një përgjim lëndore në fakt. Ministri i drejtësisë është i përfshirë në vjedhjen. Eksaktisht e njëjta me prokurorin. Vjedhjen e zgjedhjeve të dibër. Nuk ka tim 0-0-0-0. Bushat, a ekziston mundësia që drejtësia të ketë dalë jashtë kontrollit të Ramës dhe sot ta kontrollojnë ato amerikanët? Shumë amerikanët se nuk kontrollojnë gjëra në botë, e kupton? Ja të mëdha kontrollojnë. Mendoj se kontrollojnë se nganjëherë ju hik. Jo, ju hikën. Ata kontrollojnë gjëra që kanë interes ata mos e pjesë. Po, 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 drejtësi ndoshta kanë interes. Bushat? Disa çështje të tjera. Unë mendoj që Bashkimi Evropian dhe sidomos Shtetet e Bashkuara të Amerikës tashmë janë të bindur që reforma drejtësie është një katastrofë. Ju iku nga duart u bë pre pushtetit. Unë e kam thënë që në fillim, nuk mund të ketë drejtësi të pavarur në një pushtet autokratik. Është iluzion që në hegemoni e një partie ti të ngresh dhe ata e kanë kuptuar. Ka një lloj presioni, pra do me thënë do ishte për të shpëtuar fytyrën e tyre, bëjnë presion shpeshherë në SPAK, afroju dhe këti ministri, afroju dhe këti ministri, pra kanë arritur të bëjnë jo drejtësi, po në i drejtësi të negociuar. Shkojnë në zyrë të Ramës, ushtrojnë presion që, ore, do ishte mirë që edhe kjo Alqi Blako tikte. E me ndonë njëra, i? Dhe pasaj thotë, hajtë pëlqojmë dhe Alqi. Filon tjetra. Do me thënë, shife që farë bën SPAKu. Ka dy shëmbuj që janë flagrant.
tenderi i uniformave të policisë. Spaku vendosi ca peshë të vegjël atje ti gjuante. Shkon, lajmëron ministrin e brëndshëm, i merr leje, zoti ministër, mund t'i arestojmë ne pak punojësit e tu, po i thot ministri, po unë do t'i heq nga ministria, do rinë dy javë pushim, pastaj do vinë prokurorët. Kjo është drejtësi me leje. Pra merr leje nga qeveria për të bërë drejtësi. Por Lefter Koka çfarë ishte? Lefter Koka është rasti i dytë. Njoftuan dha mandatin. Lefter Koka. Bosët e senatorëve që i them un bosë këta që kanë shkruar, ata janë lajmëruar përpara, këta kanë linë nga Shqipëria. Shumë për kërë se ndodhen arrestime. Zonja Felaj janë larguar. Në këtu jemi dakorde me zonja Felaj. Unë kam të vështirë pak që të... Spaku punon keq. Këtu jemi dakorde. Të bëj komend bigjëra më than, u thash, shu e mora vesh. Jo, këta jo. Po janë një pyetje direkte. Për shkak të profesionit, nuk keni qenë... Ja mësuar që... Po për shkak të profesionit, po të bëj pyetje... Gjithka që flas, i referohem minimalisht një dokument të tjetër. Për shkak profesionit, po të bëj një pyetje tjetër. Dhe një atributit të shpallur, kështu që... Si ka mundësi që administratorët dhe bosët e incineratorëve ka një kur gjithë, ja. Ju jeni njeri i ligjit, keni qenë prokurore. Se ka dhe plot krime të tjera, autorët e të cilave mund t'jenë larguar. Përse ne që nga vitin 1995 kemi njohur në kodin tonë procedurës penale gjykimi në mungesë. Ne po flasim për njerëz të cilët morën paratë publike. Unë kam pasur boss të mafias në Itali që kanë qenë në kërkim. Morën paratë të buxhetit. Aq gjatë sa që nuk kishte fotografi të kohës, recente të kohës për t'i gjetur. Kështu që kjo nuk do të thotë asgjë sepse nuk është ky momenti që pengon hetimin dhe gjykimin. Zyrën e çuarja përpara hetimit dhe gjykimit çohet prej tyre. Zyrën e Klodian Zotos, unë kam pasur ndante një mur me zyrën e lapsit. Një muaj për para kam bledhur plaçkat, ka ikur, u mbyll zyra, pra, një njeri që... Një muaj para se të shfaqë i problemi. Dinte shumë mirë se të shfarë do ndodhte pas një muaj. Drejtësime porosi në burë, kjo nuk është, si që të zonja Felaj, fakt automatik, që me që a i mbylli zyrën e dinte, po gjdo njeri që ka mënd në kokë, të pak të ne ngren një dyshim, ore mire bukur, buri botës kishte 4 vjetë atje, si i ku një muaj para se të vendoste Spaku të arestonde? Rastësi, hajtë besojnë për rastësi. A i edhe mund të ishte kapur dhe mund të mos paraqitë e asë një ditë. Pse nuk në thonë? Në asë një gjysore, sëpse është e drejtë e ti, e zhë thoshim në atë rast? Jo, një më mirë, është e drejtë e ti. Që është drejtësi me porosi? Jo, jo, po të kape, po të dëshmonte, po të më rejtë në qëtë. Në qëtë se ndisha shumë dakor të abërin të loj debati dhe të vinim gishtin se kush është përgjesi në qëtë se kemi një të dhënë të ngjashme që dikush e ndimoj për të larguar dhe për të shmangur hetimin dhe gjykimit. A mund t'i thoni publikut, ju si mazhorancë, kush e ka incineratorin e Tiranës, kujt i paguajmë lekët, ne kush janë pronarët, se to nuk janë sekret, shqiptarët le ta dinë. Po këta janë të njëjtin. Po qofse janë të njëjtët, këtë duhet të thotë Spaku, më qofse janë të njëjtët, të pezullohet pak në pagesat, mos e po ja japin ca njerëzve që janë kërkim dhe mund të jenë kriminal potencial. Unë për të çështje më kujtoj. Ata mund të jetë pa ato fakte të cilat ne i shpallëm publikisht në komisionin e Timor. Si mos marrin ta kushtet pozicion, aty ka gjerë Spaku. Dhe vërteta e kësaj çështje. Ju nuk e dini kush është pronar apo? Është e tillë. Nisi si një gënjeshtër e madhe që i futi të gjithë brenda, gjithë këshillin e ministrave, e futi brenda, e konsideroi si grup të strukturuar kriminal, i vuri dhe një faturë nga mbrapa prej 430 milion eurosh dhe mbrapa u ka ta ndisë të koshin në një thel. Se nga të gjojnë shqiptarët. Dakord. Dhe nesër, po do janë zjerë dhe kërë. Deri më sot, nuk ka përpronuar asë një loj lidhje të tjilë. Jeni e sigur. Unë nuk e di këtë sportin që ndodhë në qita ndej. Jeni e sigur grup të organizuar kriminal. Tek në gjdo studio, shpallën akuza, shpallën vendime, identifikohen lidhje. Në studio, sepse partia juaj, partia juaj bëri forum, dhe ta kemi luftuar 90% drogën. Sa njërë ta iri është histori suksesi, ta shqitarve. Nuk duatë, më kalohë, nuk duatë ali. Ju smeni asë përgjesi, po një më nuk do lidhë që farë doni ju. Me një loja asasioni që më kryoj fjala e Zotit Bushatit. Ju thatë, për sa njërë ta iri që është heroj i luftës këndër drogës. Mënyra se si ju e përshkruani që do doni të veprom të prokurorin. Ju keni mbrojtur me rekorde kriminale. Ju keni pas deputet që kanë qenë turp i parlamentit shqiptar për shkak të rekordeve kriminale. Të gjitha ata personat që ju i renditi si të arrestuar, nëse do i kishin mbrojtur, nuk do ishin atje ku ishin. Nëse do i kishin mbrojtur, si që bënte, ishe në risja më parashme, ju siguroj që nuk do ishte asnjë. Bëtë kur ban disa për shpëtuar vetën. Po në Shqipëri jam vrarë 26 për shkak të korrupsionit shtetëror. Dhe nuk është asnjë ministër në burg. Po pse nuk quat fakte?
kush do ta çojë qeveria? Po ju pra morë dosjet Ministrinë e Mbrojtjes të hetonit. Se qeveris i kërkohet kjo lloj llogarie. Po pse propagandë? Qeveria këtë llogari duhet ta adresojë tek ata që paguajnë për ta bërë këtë. Jo me propagandë, me fakte. Për këtë gjë po po flas. Ju jeni juristë dhe e dini fare mirë. Ju lutam, se ju dëgjova, mos u bësi po s'kam mbaruar. Kush s'jan bërë ato, janë bërë. Ju jeni felaj thosë sikur nuk janë bërë. 1 minutë. Ju jeni juristë dhe e dini shumë mirë. Janë bërë ato gjë. Nëse keni diçka, çoni faktet prokurorinë spak dhe pastaj bëni spakun për 2 lekë që denoncimin tuaj nuk e marrin për balancuar provat. Siç e bëri LSI me inceneratorët. Edhe kemi çuar. Kjo që bëni ju. Më fal për ta mbaroj. Me që mos marrin kohë. Ne nuk ka asnjë përgjigje. Mos i marrin kohë njëri tjetrit. Kjo që bëni ju. Jo te spaku, se ekzistonte spaku atë. Po flas për spakun. Kjo që bëni. Referenca ime. Kjo që bëni ju quhet propagandë. Kjo që bëni ju. Se spaku të bëj këtë. Propagandë me organet të mbritura dhe që veprojnë. Do vinin në çdo fjalë. Propagandë me njerëz që sot janë. Edi Rama. Sheçuliria. Edi Rama bën propagandë. Dhe më thatë që nuk falsojnë njerëzit në për studio. Në për këto studio dhe në për media kanë dalë faktet që e kanë bërë me turp të majoranë sot. Sepse kur media denoncon të trafikun e drogës dhe mbushen e vendit me kanabis, ju, me flamujt e suksesit, bënit show para shqiptarëve dhe thonit sukses lufta kundër drogës, Sajmir Tahiri është ministri me suksesshëm, kjo është policia që ne duam, dhe hiku Sajmir Tahiri bashkë me kupolën e policisë. Po pse mos ta thoshim ne këtë gjë? Sepse ishte përfshirë. Kur ti kishe Republikën e Lazaratit në jug të vendit, askush nuk është dënuar. Po në kohën e Zogut. Si në kohën e Zogut? Kanë bërë një atentat me Sinanën dhe nuk e kanë. Ishte në kohën e Sali Berishës, dhe Sali Berishën e kishte deri në vitin 2013. Po më pra. Në kushtet bashkë me Ilir Metën. Me 1 milion shuplaka. Atëherë si? Me 1 milion shuplaka rrëzuat Sali Berishën me Ilir Metën dhe u martuat me Ilir Metën. Pra bët ndat këtë dhe thatë ky është si është, për këna duhet ne që të vim pushtet dhe kënë është i mirë. Pra nuk keni asë moralin politik për t'ju dhënë shqiptarve që ju pretendohë një drejtësit pase, dhe asë faktet gjatë qeverisë e suaj që është qeverisa më zezë sa i takon korupcionit. Dhe nuk nuk e themun, Departamenti Shtetit raport më të rëndë në jërë nuk ka bërë se sa fjalia korupcionit është i shtrirë në të gjitha nivellet e qeverisjes. Dhe unë mendojnë që një qeverisje që ka korupcion në gjitha nivellet e saj, nuk është interesuar të bëjë drejtësi, po të bëjë show dhe të bërtasit të bëjë propagandë. Kaq. Ky është vlerësimi juaj dhe sigurisht nuk do bëj debat që të ndryshojë qendrimin dhe as mendimin tuaj. Por duke ju dëgjuar, më kujtua shpreha e një ish kolegu, magjistrat, që me rastin e ditës drejtësisë që ishte pardje 10 maj, kishte bërë një shkrim. Dhe një nga gjërat që më tërhoqi vëmendjen, shkruante, pretendohet që prokurorët dhe gjyqtarët të veprojnë në kushtet e një meshe. Pra në atë qetësi që zhvillohet një mesh, pashtu pretendohet të veprojnë prokurorët dhe gjyqtarët. Ma gjeni sot një vend, kudo që ta mendoni ju, që prokurorët dhe gjyqtarët veprojnë në këtë lloj klime. Është e pamundur. Prandaj thimi që sfidë të japësh drejtësi dhe sfidë të bësh drejtësi. Është klime keqe shumë. Dhe është e vështirë. Nuk është as pak e lehtë. Por ama njoja e këtyre rrethanave kaq të vështira nuk do të thotë që ti nuk duhet të japësh përgjegjësi dhe ti nuk ke diçka për të shprehur para opinionit publik. Po e di pse është kjo klimë. Kështu që ju mos e pretendoni këtë lloj gjëje. Fiton Sali Berisha. Edhe sepse ne ushqim këtë. Fiton te Sali Berisha dhe drejtsinë e kishte ai. Në 30 vjet nuk ka ndryshuar çfarë. Fiton Partia Socialiste dhe drejtsinë ka ajo. Në studio godasin sipas rastit, shpallin fajtorë, shpallin armiq sipas rastit. Por askush nuk kujtohet që të mbështesin një analizë mirëfillit po, të prokurorëve dhe gjyqtarëve. Dhe edhe pse jo. Disa prokurorë ka... dhe gjyqtarë e kanë parë më të favorshme të rinë rahat dhe të mos dihen. Jo, më okay. Se sa të keni shumë të drejtë në këtë thoni, por ka një problem. Në 32 vjet drejtësia ka qenë aty që është në pushtet. Nuk është. Dhe në këtë pikpamje pjesa tjetër lufton me gjithë fuqinë. Ne jemi detyruar ne këtu. Ju siguroj që nuk është. Dhe jemi detyruar të themi çfarë ne shohim. Ne jemi në pushtet tjetër. Ju siguroj që nuk është. Kohën e rilindjes nuk është. Ju siguroj që nuk është më. Të vetë trupa që janë votuar nga kuvendi i Shqipërisë dhe jo nga i gjithë kuvendi janë trupat e Vettingut. Dhe në përbërjen e trupave të Vettingut ka votuar dhe. Po jo me Vettingut bën po thoni tani se kjo është. Vettingu është momenti kryesor sepse Vettingu përcakton cilët do të jenë në sistem e cilët nuk do të jenë në sistem. Zotëra Kipi, ty më vetingu. Zotëra Kipi. Këtu, Zotëra Kipi. Më sillni dhe më bëni një lidhje të drejtë për drejtë se si e ndikojmë në procesin. Felaj, felaj, më fal. Një proces që monitorohet nga një Felaj, të lutem. Nga ANM-ja që është një trup. Zotëra Kipi, sidomos kur jemi me njerëz të qeverisë, siç është Felaj që është një personazh. Ne jam qeverisë, më fal. Po, jam qeverisë më shumë. Ne kemi ndërtuar Arian, unë kam ndërtuar. Shiko, të lutem, vetëm një sekond. Nuk jo zotë, që së është e qeverisë, me gjithë në shumë. Jo, jo, qeverisë, e qeverisë.
Jo, jo antare, qeveris, po qeveris. Po të dorë në njërë që është sinqerë të dëgjojë në njërë të dëgjojë. E marxëran, se marxëran. Jo më kotu, në kam dërtuar të emision, zonja Fele. Dola këtu të marxëran, kam dërtuar të emision, në mënyrë, me gazetar, kritik, se të qikot që ndodhë, në studia shqiptare ndodhë shumë. I të ljudem, ndërsa unë gaboj, po unë këshu e konceptoj këtë loj emisioni. Jo, jo, nuk gabon. Unë e kam dërtuar në këtë mënyrë me gazetar kritik. Sepse në pjesën ndërmuese jo. Çfarë bën në pjesën ndërmuese? Është një mundësi shumë e çmuar. Dykte me ju, dykte me kundër dhe në fund nuk merr vesh qenit Zotit. Çfarë ndodhi? Domethënë bërtasin 2 orë gjysmë dhe nuk merr vesh. Unë e kam dërtuar me gazetar kritik dhe ju jeni njëri më rënd. U kam pyetur se cilë do ishin, nuk ju kam. Falenderoj shumë. U kam pyetur se çfarë pyetje do kishin. Jam okay, jam okay. Po ti pse s'qarosh? E përshikusi. Në këtë nivel. Se këtë the dhe janë tjetër. Po sepse kam e çmoj këtë. Emisioni i tij që bën ai Beda i Sheri. Beda i Sheri që s'ka. Ne do të dëgjojmë njëri tjetrin. Ne çet çet okay. Ajo që un kam gjithmonë në parim sa herë që më jepet fjala ylli, duhet mos harojmë gjithmonë që njerëzit duhet të themi atë që nuk ju thuhet ose atë që ju fshehin. Po, edhe ty për këtë arsye tres shpesh. Bravo, edhe un po, në mënyrë modeste. Një pjesë tjetër thot atë që sheh. Po, pjesë e rëndësishme. Ose ballafaqojmë atë bravo. Që apo jo. Dhe kjo pavarësisht nga prezenca e zonës Felaj, nuk ka lidhje me. Pa, un duhet të them këtë gjë. I vetmi ndryshim për njerëz sa kuptojnë thjesht i drejtësisë kaluar me drejtësinë e sotme është që nëse drejtësinë e kaluar. Këtë po jafti shembull ose nuk ka lidhje, nuk është fakt. Duhet paguaje, po themi 10% në dorë, tani do paguash 30% thjesht është arritur pazari. Si 30%? Në kuptimin. Si për çfarë? Po jo pra jo. Po se po mundon. Mos na bjerë në një hallë të çështë. Nuk ka ndodhur, nuk ka ndodhur asgjë ylli, asgjë në thelb, nuk ka as drejtësi të re, as të tonë drejtësi, është e gjitha një teatr, është ikin ca për të ardhur ca, do bien ca, do vinë ca të tjerë. Është thjesht ngritje biznesi. Është ngritur biznesi, është rritur tarifa, gjobaj do të paguajnë njerëz më burrë, kaq e thjesht. Është kaq e thjeshtë më bëhet. Taksa ka vaj 30% thotë. Jo taksa, se nuk është taksa jo bëhet. Po taksa është. Se... Gjob, nuk është taksa. Gjob, hajde. Është gjob. Nuk është taksa formale. Informale. Kjo ka ndodhur vëlla, pra sot nëse të hapet një çështje penale, është pak më e vështirë se çfarë sa çështë dje. Pra është rritur tarifa. Është më shtrenjtë, është më shtrenjtë. Pra këtë kuptim është më shtrirë, pra. Shtrenjtë tarifa. Patjetër. Ky është ndryshimi thelbësor esencial. Pse ngatron qytetarët në dashje? Jo, nuk i ngatroj fare, ose kjo është e vërteta. Se do kujtojnë se paguhet vërtetë. Në çështë ti mendon që dikush ka konsumuar një veprim të kundërligjshëm, ai te i lirë ta kallëzosh? Ndaj me temperaturë. Jo ndaj juve personalisht. Po flas se funksionon sistemi. Kushdo, sistemi kështu funksionon. Sistemi po them edhe një herë. Funksionon. Sistemi, sistemi nëse jo, pra jo, jo, pra, qytetari ka jo, të qartë për zonë. Si, që duhet të paguash, ti duhet të paguash nën dorë më shumë se ç'ke paguar. Kaq është. Ka duhet të shtoja në këtë bisedë. Për çfarë? Kujt për çfarë? Për gjithçka. Zoti Çaj, ai dini është vendi më i korruptuar, më i korruptuar, nëse e nisëm te prokurorët e spatullës. Dëgjoj, është vendi më i korruptuar në Europë. Dhe gjyqtarët e gjykatës së posaçme, edhe ato të apelit, ato vetë dhe familjarët e tyre përgjohen të gjitha komunikimet e tyre. O Felaj, s'ka bëti, ne jemi njerëz në. Si, si. O Felaj, dëgjoj. Ne jemi njerëz në terren çdo ditë. Po po a them. Merë tani jam mend apo të? Jo, jo, po si pranoj fare. Nga ai sistem, një pjesë të tyre kanë përfunduar shkollën, i kanë pasur në fakultet. Është e pamundur ti takosh. Është e pamundur takosh. Tani si ndodhka, si ndodhka dhe çfarë manierë as do të ndjekim ne? Ka një observim shumë të fortë. Që të zvogëlojmë këtë lloj kontakti që ju e çmoni, që është për listë korrupsion. Ne kemi bërë maksimum. Ne kemi bërë maksimum. Po kjo ka rritur çmimin, po këtë janë duke thënë. Mua më vjen keq në fakt që ju. Po pse nuk e besoni ju këtë gjë? Realisht shikoni të gjithë këtë. Po këtë di gjithë shqiptarët më shpona shohin, ata janë shohin tani, e din të gjithë. Çdo lloj aspekti që është te nuk e thot as gjëmi. Dhe është i rëndësishëm për shumë biznes. Dhe nuk e di se çfarë shembulli. Se përgjohen, japin telefonin. Kërkoni që të kemi për drejtësi që duam në vend. Nuk mundet që në nisje të një gjëje, të jemi duke i shkurajuar. Jo, pra jo, jo, pra jo, nuk ka nevojë fare. Njerëz nuk janë budallëj. Njerëz nuk janë budallëj, se e vuajnë për ditë. Ne jemi një lloj me kryeministrin këtu. Është e njëjta situatë. Është e njëjta situatë. Si të propozoj që ministri ne gjithandej është gjithandej kështu. Në interesi opinionit publik është që kushdo qoftë majtas, djathtas, çfarë do lloj ngjyre qoftë, të mbështesim drejtësinë. Çfarë do të bëj? Dhe ka thyer ligjin. Kush po? Të ndështohet, dhe së dyti, çdo zyrtar ta di dhe t'jetoj në tonëza me frikën e ligjit. Pa tjetër. Sepse nuk ka asgjë që fshihet në këtë botë. Do vi një moment që ajo që ti ke bërë, do dalë dhe këtë njerëzit duhet ta dinë. Po që kjo vetdije të rritet. Dhe ne dhe kryeministri, prandaj jemi të shqetësuar për ka një rol për të luajtur dhe media, po kur ti
Kur këtu bëhet biseda, këto nuk bëhen. Nuk ju kthyen fare pse i bëra ama këto. Jo, këto janë probleme, po ky është opinioni Ariani. Ariani e ka këtë dhe ne nuk i themi këtu vitet. Dhe jo se ka mundë jo. Nuk bën sens sepse realisht këtë e thon njerëzit që kanë ndihmë. Shqipëria nuk është, no, ajo. Po nuk kanë dyshuar asgjë më shumë të pazarit. Shqipëria ka ato probleme. Është rritur pazari. Por ama, i cili do të japi kontributin e vet sipas pozicionit që zënë. Vazhdoni për të zgjidhur ato. Vazhdoni ju bani. Ju thoni është rritur pazari, po mirë, pra çfarë ju pengon ju të thoni? Faktin konkret të cilit i referoheni me këtë thënie. Do të thashë oston shumë, oston po për çes kam se them unë. Se koston shumë, si do të them atë unë? Jo, unë mos e gabim. Do të thon pas keni vënë dhe ju një pazar. Po patjetër, po pa të gjithë një pazar. Fshati për shembull diskutoi Çani, fshati ka mendim tjetër. Thot nuk ka të të korrupsionit. Unë kam shumë vërejtje për SPAK-un, është vegël partije, po për korrupsion s'kemi të gjuar. Edhe një, o Bushat, nuk thashtë një SPAK-u i korruptuar. Si që ishte drejtësia vjetër që... Zoti Bushat, që mos mi keq interpretosh, nuk thashtë një SPAK-u i korruptuar. Sot, një ministrë, në qofë se e tojat nga SPAK-u, duhet shkojt e kryeministri, në parim po flasë, dhe duhet ta bindi që ai ishte i pafajshëm. Si bindet kryeministri që ai ishte i pafajshëm? S'ka nevojë të paguaj SPAK-un ai më vonë. Na e thaj, si ishte kryeministri? O, është rritur kryeministri. O, është rritur pazari më bushat të gjitha drejtimet të bukur. Po patjetër më mirë. Se më ça, se kuptova. Prandaj them që jo, po s'më le të flas. Kjo kujton se un po them që këta vetë paguajnë gjyqtarin. Jo, më zotri, jo. Sigurisht që edhe ju po flisni ato që jo, po s'më dëgjoni fare se flisni ju shumë. Ju smeni mundimi të më dëgjoni. Është rritur edhe një herë pra. Ju vazhdo, ju doni ta ndani, e bëni me qëllim. Dhe kujtoni se janë dy botë ndara, drejtësia nga njëra anë dhe politika nga ana tjetër. Jo, më jo. Unë po ju pyet. Janë më të bashkuara se kur. Ne pra në mënyrë të përgjithshme këto fasin që ju po na referoni këto të dhënë. Është pazar, është pazar politik. Është pazar, është pazar politik. Si që nga pazar, si që nga pazar. Ku do jemi të shikojmë? Ku do jemi? Po e di, ju e dini shumë mirë se ku është. Ku është pazari kur njerëzit të cilët ja u them drejtësia po kërkon tu hiqet liria në fakt ju shesh liria. Ja u them privatisht. Kur ka ndodhur ndonjëherë? Po ston shumë, po ston shumë. Që një parti politike në pushtet, një parti politike në pushtet të mos jetë kundër vendresisë. Do do josh përgjime do dalin, do aty ka dhënë. Do të jesh bravo. Unë nuk kam asnjë lloj. Ka dhënë agjenci të huaj. Nuk kompleksohen fare nga historia e përgjimeve dhe jo përgjimeve, le të dalin. Shpërgjime të duam dhe kushdo që e ka thyrë ligjin e shkojnë të dalë. Kjo nuk mund të jetë një gjë për ti. Nëse drejtësia kontrollohet, për të përfshirë të gjithë. Dyshimet që drejtësia, kjo drejtësi që po ndërtohet tani kontrollohet nga Amerikanët, nga perëndimorët po themi, po kryesisht nga Amerikanët. Ne kemi parë prova, jo vetëm në Shqipëri, po gjithandej që ata të lëshojnë. Vjen një moment dhe të lëshojnë. Rasti me Berishën, për shembull, është një rast shumë determinant në këtë pikpamje. Berisha ishte njëri me Amerikanët për shumë kohë, kishte dhënë përplasje, po shumë fort me ta e gjitha. Dhe për cilët edhe donin Amerikanët sillin këtu për shembull. Çfarë erdhi? Na shumë marrin Mujahedin, shumë marrin. Mujahedin kanë dhe tani, po jo, vetëm Mujahedin, po dhe të tjerë. Çfarë na sjellin i marrin? Berisha ai që ju e quani lëshim është vetë lëshim, kur ke vetë besim të tepruar? Po pra jo, dua të them, dua të them që dhe Berisha e bënte ishte partizani i mbështetur. Për shembull, po ti thoshe, ti ndihesh i paprekshëm? Po pra po, po pra po, po dhe zgjatja e pushtetit, vazhdimi i ndenjë, vazhdimi i ndodh kjo këtij tonit. Mos ndodh vetë Berisha u doj. Mos ndodh, nuk e lëshoj. Mos ka një ide. Mund të kemi hallin e këtij tonit. Unë kisha një të ftuar që s'po ja them emrin, po ai kishte një problem familjar sot. Kush? Ishte në Skype ai dhe do të thoshte që duket që Rama për mua thosh ai kërkon ta mos cito atë që mungon ta. Ja, ej, jo më dha, autorizimin ta përdor. Ma dha autorizimin ta përdor. Rama mos kërkon t'ia heq pjesë të korpusit ligjor, të autoritetit ligjor, ta delegjitimoj SPAK-un dhe në atë masë duke patur frikë dhe për vete. Nuk ka Rama frikë për vete? Jo, thua. Sa ko tjetë pushtet? Jo, në basë pushtetit që anë i thotë po. Basë pushtetit është që da. Po them, po them qka tjetër se... Amerikanët... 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 Amerikanët vërtet janë sponsor. Amerikanët dhe Bashkimi Evropian, shkjo që thotë Bushati, kanë qenë sponsor sa reforme. Dhe nga dëshira e përfaqësuesve të tyre këtu që ta kryejnë misionin e tyre sa më shpejt dhe sa më parë kanë bërë dhe gabime. Mbani mend Donald Lu dhe Romana Vlautin që i hyn detit me këmbë për të bërë një reformë që drafin e parë së cilës zonja Felaj e mban mend Komisioni i Venecias e korrektoi goxha shumë dhe paralajmëroi që atëherë që mund të krijoheshin vakume për shkak të mungesës skuadrave. Siç ndodhi me gjykatën kushtetuese, me gjykatën e lartë etj. Janë kërkuar disa opinione dhe erdhi ja, ta mbaroj. Do varet nga policia. Flas për të parë. Dhe mbaj mend, duket komision raportin
e Komisionit Europian për Maqedonin, ku ndër tjera theksonte që reformë drejtësi në asnjë mënyrë të ngjashme me reformën që na ndodhi në Shqipëri, ku krijuan 1 2 3 4 probleme. Tani këta tuaj vërtet janë sponsor të kësaj, vërtet kanë një ndikim veçanërisht amerikanët mbi individ organeve të reja drejtësisë, por mos harojmë gjë, që në fund fare ne kemi një rast që unë quaj klasik për të kuptuar mekanizmin okult që kontrollohet kjo reformë, që është zgjedhja anëtare gjykatës kushtetuese, duke spostuar në mënyrë flagrante radhën ku vend president ka dalë ditë shtunë në punë, kanë bër emërimin, kjo që bëri Durrani. Kjo që vajte ke ure Lanës vëlla, që s'ka shtet në botë që anëtare gjykatës kushtetuese betohet ke noteri. Te noteri. Dhe po e mbani mend, po e mbani mend se s'ka nuk e kanë për të. Jo, po s'është pra. Po e mbani mend kur u votuan parlament, zonja Vorpsi, ambasadë amerikane bëri e para deklaratën në vrap, pastaj e ndoqi mbrapa edhe ky Soreka, se ky mbas asaj shkonte, që tha përshëndesim parlamentin tha për votimin anëtar të këtij gjë një hapër para reformën drejtësi. Dhe erdhi përgjigje nga Venecia që kjo është e kundërshtim me kushtetutën. Dhe edhe zonja Vorpsi ngeli ke noteri, nuk vajti dot në gjykatë kushtetuese. Pra për ta kuptuar sa e kanë në dorë këta amerikanët. Këta vlat thon ta mbarojmë, u mbyll dosja, a ka shqiptar që presin drejtësi ka ja 5 vjet në gjykatë lart. Sa duhet ta themi? Unë madhe. Më fal, a ka ta mbarojmë s'ka më? A ka 60.000? Siç e thoni ju. A ka 60.000? Le ta mbarojmë. Por mund të ju jepet fjala, le të mbarojmë fjalën. Ta mbaroj. E ke të keq ti. Vetimin e presidentit. Po pra. E po është edhe jo po edhe ti kritika është vetëm tani. Edhe radha, edhe radha. Tani ti themun mos fol. Edhe radha shkojnë Venecia, Saksoni. Po, po në momenti i betimit. Radha pra, po le betimin. Betimi shkon mbrapa herë dytë apo jo? Kjo ishte, se kishte një qasje. Bëja filaj, mos ta ngatrojmë njëri tjetrit. Duhet të ishte ky moment solemniteti. Kjo vajti radhën e dytë tek presidenti dhe vajti radhën e dytë ke kompetencat e presidentit kjo. Por dakor, po nuk është se ka. Era parë ishte për radhën kuvend parlament, që ju ja votët. Që ju ja votët radhën. Tani një opinion të komisionit. Ju ja votët për radhën. Një person me emër konkret duhet të jetë, apo duhet të jetë. Jo, nuk thotë, nuk ka njëri kë. Në parim. Nuk e thash shumë të dhe, po kjo, dhe kjo nuk ju heq përgjegjësinë, po nuk ju heq përgjegjësinë që i votët radhën presidentit. Dakor. Se dolët hajdut me letra. Jo, sepse kemi qenë shumë të hapur. I votët anëtarin e gjykatës. Kemi qenë shumë të hapur që përpara se sa të merrnim ndonjë veprim. Vjedhjen tentativ. Edhe kur i kishim vota, dakor. Të pyesnim komisionin e Venecias. Ju e bët. Edhe kemi bërë në zoras. Ju e bët, po. Madje edhe për këtë jemi kritikuar se edhe kur i pyet thuhet se i pyet. Dhe kush i pyet thuhet se i pyet. Vjedhjen e tentativ. Pak po bëjmë. Kjo dakor. Kështu që këto janë rastet kur themun që dhe ndërkombëtarët e mbyllin dhe më fal, e di ti sa dosje ka gjykat lart qytetarëve shqiptar që presin të marrin vendim në formë. Po krijuan një stok, një stok i cili ka filluar po, të lëvizë. Po kush mban përgjegjësi për këtë? Kush mban përgjegjësi për njerëz që kanë vdekur dhe se kanë gëzuar pronë tyre? Edhe ishte kush mban përgjegjësi? Ishte virse e kaluar që dekretet e presidentit. Morpo, edhe Enver Hoxha, edhe Sali Berisha. Shqiptarëve dhe pozicionet e lira nuk i shpallte vakancën. Po nuk po ju vëjë. Dhe njerëzit nuk e di se nga sa mandate kanë bërë aty brenda. Nuk po ju pyes juve, është pyetje retorike. Jo, dakor tu. Se unë e di që ju Sali Berisha do thoni. Bisedës që jemi duke bërë. Ju Sali Berisha do thoni, po unë them që vakumi, vakumi që u krijua, mungesa një vend pa gjykatë kushtetuese dhe pa gjykatë. A ka pasojë ke qytetarët? Mbanoj pasoj vlautini me jo, me lund për këtë punë. Yeah. Jo, nuk ka pse të kanë marr rrogën, kanë dhënë ato po sa ata po, me shpejtësi. Ata që mbështeten me shpejtësi, me shpejtësi. E vojën njerëz nga lart kosh. Ata kushtetuese propozojnë një formulë kreative. Do ndërrinë për çdo gjë. Po jo. Unë në fakt do më duhet që të ndërrinë. Sa them një fjalë, do thoni për çdo gjë. Për faktin që realisht arkitektura që solli ka funksionuar perfekt. Reforma në sistemin drejtësi është një arkitekturë e vështirë, por është e tillë sepse në çdo moment ka kërkuar që të zvoglojë ndërhyrjen e politikës, po, edhe tek zgjedhja anëtare. Por jo të vras njerëzit. Ti ke trupën e këshillit të duke mbetur dosje stok. Ja, duke sa zvoglojnë ndërhyrjen e politikës. Rama ka 3 herë brenda 2 javësh. Kjo trup KD-ja. O, felaj. Është një trup që zgjidhet, që zgjidhet në shoq. Felaj, dëgjoj të pastë mos bëj kontradiktor. Një shoq që zgjidhet te presidenti i Republikës. Felaj, të lutem mos bëj kontradiktor. Është një kontradiktor. Jo tani po totalisht. Një gjë që është sa po the, e gjitha kjo qëllimi është të bëj sa më të vogël ndërhyrje politike. Po Rama ka 2 javë që po bëm
çaj po bën sulme. Kjo ky është teatër. Rama po bën qendrim me të drejtën e kryeministrit. Nuk ka të drejtë po themi një herë. Me të drejtën, jo patjetër. Publikisht jo. Patjetër. Ishte një rast që nuk ka të drejtë, se Rama është kryeminist i zgjedhur. Ofere, po më le pa themi fjalë drejtaj. Po. Sot në Europën për Dimar, për atë vullnet politik që ka shprehur dhe ka kërkuar në shtetet e kamarrë, ka të drejtë. Felaj, më le të themi fjalë se nuk ka kundër teje, më dëgjojnë. Ai po them është kjo, po më dëgjoj pandem mos. Po mos u bivendos për të se nuk se zgjohemi në ekran. E po themosh kjo. Edhe në vendet sot me demokraci shumë të fortë, të vërtetë, shumë të ashtu. Demokraci të vërtetë. Të konsoliduar. Patjetër, me po të flasësh me njerëz që janë brenda sistemit, dhe di shumë mirë me që edhe në Francë dhe në Itali ka raste të rënda ku ka personazhe publik, ku kanë ndryrje nga lart më valla në drejtësi. Nuk e mohon njerëz këtë gjë më valla. Kanë ndryrje. E para nuk bëhen hapur, më dëgjoj pra fjalë tani 300 deri në fund. Sarkozy në kamën hapur e kam. Jo mor jo, o shkullak, më dëgjoj apo them mor burr. O shkullak. Ore, do më ndiqni apo jo më valla? Nuk ka president aktuar sot më valla, as në Francë as në Itali, që të flasë të marrë fjalën dhe të flasë për drejtësinë. Jo jo, s'ka. Fshihen të gjithë. E ke gabim. Kjo s'do thosë se ata nuk ndryhen. Ja prap. Po më lepra të mbaroj. Se e ke gabim. Po më lepra të urdhë. Po kur e ke gabim në ndryhje atë? Po më jep një rast se një kryeminist ose presidenti në Europën perëndimore që del dhe i bie drejtësisë që bie këtu. Në gjithë politikën italiane edhe shpreha. Po them kryeminist ose presidenti. Po kërkove një vend të bëj. Moj motër edhe një. Po të jap një vend të bëj. Tash president ose kryeminist. Po ja Tino Kraksi që në rast se një mani pulitet, çfarë bëri? Hodhi një akuzë që edhe mbrapa edhe në vitet e mëpasme është ndjekur nga shumë politikanë të lartë italianë. Dhe është momenti kë më morë si i shprehjes të famshme. Kë më morë si shembull. Akuzohet. Kë më morë si shembull. Ku përfundoi Kraksi? Kraksi ku përfundoi Kraksi? A jeni vetë apo jo? Kupton çfarë shembull i merr? Po ve shembull a flitet. Kupton çfarë shembull i merr? Patjetër që flitet. Po pa. Mo jeni e kupton se mo edhe një herë, u mund të them me drama ndryti, më thua me Kraksi ka ndryrë. Kraksi e diu ka përfunduar. Po socialist mo ishin të dy. Po ku përfundoi Kraksi? Po ku përfundoi Kraksi mo? Sepse kjo flet po njerëzit. Dishi shkretë. Ju kërkuar. More, dish një kërkuar. Nazin, nazin. Kraksi kishe tesrën numër 1 të partisë tonë socialiste. Që se mba. Se kishe tesrën numër 1 kishe. Ore, busha. Po mirë, po të marrë një person më të rishtas në kohë. Po të marrë ishë kryeministri Renzi me që se po të marrë nuk flet politika. Flet politika. Flet politika. Renzi ka ikur me turp nga Italia? Ku është sot në atë Renzi? Ku është? Për në kumbla, për kumbla. Jo, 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 jo. Është për kumbla. Po shë më thuj sa për qimë kam parlamentet të themë. Është për darda. Është ka thënë Renzi? Çka ka thënë Renzi për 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 Renzi? Renzi dhe shumë politikanë të tjerë perëndimor. Mos gënje. Apo jo? Mos gënje. Asnjë kryeminist dhe president nuk det të flasë për drejtësinë në Europën perëndimore. Në vende jo pra jo, jo mos gënje. Në vende debile si Shqipëria, në vende qesharake si Shqipëria, ndodhin këto gjëra. Ky është vend zolush. Le ta pranojmë këtë gjë. Dhe Edi Rama, bravo i qoftë, ka kuptuar. Po mirë, pra, abstrahojmë për një moment. Bravo i qoftë. Unë jam ku Ramës. Bile unë çuditem se lodhet ka shumë ky. Abstrahojmë në një moment. Se lodhet ka shumë ky Rama. Abstrahojmë në një moment. Do të bëj atë që krijoi alibi. Do të bëj atë që bëri Erdogan. Ju besoj që e dini të gjithë që pa jemi bërë mushtrim. Demokracia bazohet në ndarjen e pushteteve dhe balancimin e pushteteve. Ai filloi luftën me ushtrim. A ka mundësi të dëgjohemi se Erdogani arriti? Jo, felaj se nuk të vjen. Jo, po jo, po. Luftën e felaj. Jo, i feti, i feti gjëra do. Jo, po nuk e thash se s'më la. Pushtetet pavarura në mënyrë absolute. Jo, jo, nuk ka pushtetet pavarura. Jo, jo, felaj. Nuk do të lëmë motra. Ose do ve ose do vësh i rregull. Që mos më vendosesh. Ose unë do të lëtë flasësh. Pushtetuta e publikës. Vallani, i ndërish kullaku. Bushatit mua. Jo, mos. Nuk ka ndërhyr. Po ne se kemi me ty. Bushati nuk kanë kohë zotri. Ne nuk po flasim me. Mos u mazroj. Ne se kemi me ty. Mos rynë emër Bushati. Personaliti. Ai nuk kanë kohë. Po ti më drejt fjalën. Po ti më drejt fjalën. Ju po thoni që askush nuk flet. Po ti më gënjen pra. Ti më gënjen mua dhe publikun. Askush burrë që askush ne ato raporti progresit i Bashkimit Evropian që flet për drejtësinë. Çfarë lloj raporti është? Është ojë thua apo është raporti? Raporti lloj tani, po ju raporti progresit Bashkimit Evropian. Se sut Berisha në metër burga, jeni vetë apo? Jo, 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 ke gabim shumë. Çfarë do që thot, çfarë lloj raporti? Ke gabim shumë. Është raport ojë thoje apo është raport politik? E shikon, e shikon si burg. Është raport politik. Ja, e shikon si abuzon. Çë do të thot? Që vullnetet politike që kërkohen të materializohen në një mënyrë të saktuar. Nuk është e vërtetë. Në atë që thot Mili. Jo, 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 do duhet të zbatohet. Është e vërtetë, është e vërtetë fare. Fare shkurt të publicitet të verifikojmë. Ti vazhdon propagandën. Jo tani vazhdoni kose. Un futa publicitet deri kthehemi. Shkurt publicitet. Me qëllime borës. Jemi rikthyer, lutem sinkronin një. Po ti thoshe përpara atyre që të bëheshin gati për një. Jo po. Të hetohen.
21 janari, krimi shtetëror nuk parashkruhet, nuk ekziston. Të hetohet deri në fund nëse është apo nuk është krim shtetëror që të vriten 4 njerëz me plumbat vërtet mes bulevardit përballë kryeministrisë. Të hetohet Gërdeci, të hetohen disa skandale të mëdha financiare, korruptive, çfarë presioni është? Pra, të jetohet Gërdeci, të jetohet 21 janari. Kështu thot kryeministri. Dhe ky është një urdhër të Spahut. Jo, nuk është një urdhër. Janë tuan në fakt. Nuk është një urdhër, por kto si etim, jo mos jetim me kanë. Po tani mbi një pretendim, tani ju jeni një juristë e zonja profesioniste shumë e mirë dhe unë do bëj një pyetje shumë thjesht. Ky Spaku jeton që nga viti 45 e këtë apo ka një limit? Kto që parashkruhen këto mund të organi ndjekjes penale, në rastin që jeton, ka parasysh ato që quhen afate parashkrimi, që janë ato afate të cilat në rastin që përmbusha, nuk lejojnë fillimin ose vijimin e një ndjekje penale. Vjet. Afati fillon nga momenti kryerjes veprës deri në momentin e marrjes së si i pandehur. Tani, në bazë të rëndësisë së veprës, sigurisht që afatet nuk janë të njëjta. Afati maksimal që kemi në parashkrimit është 40 vjet. Dhe për vrasjet, dhe janë vrasje shtetërore ato, sepse dikush për vrasjet është 40 vjet. Organizoj, afati parashkrimit është 40 vjet. 40 vjet nga momenti po jo vrasje, që ato ndodhen nuk kanë kaluar. E shikon, jo 40 vjet. Nga momenti që ato ndodhen, zonja Fela dhe zoti Rama çfarë kanë? Dhe në Gërdec krim nuk shtetëror. Patjetër. Pra ata kanë dhënë verdiktin. Po s'ka dyshim. Ju keni dhënë ka dyshim. Ju keni dhënë vendim, keni dhënë vendim. Nuk ka dyshim. Edhe un krim shtetëror. Edhe Bushati, edhe Bushati krim shtetëror. Mendon një lloj me zonjën Felaj. Zoti Ylli dhe un krim shtetëror mund ta quajmë. Po ti je po. Zonja Felaj deri tani po thoshte që kryeministri. Atëre, zonja Felaj tha që kryeministri deri tani tha, nuk jep direktiva dhe nuk përcakton akuzë. Ai thjesht do të nxjerrin nga rutina Spaku, nuk është shqetësuar që gjithë ky investim që ne kemi bërë, mos ta flërë gjumë, ta vëmë punë etj etj. Nëse kryeministri e përcaktoi llojin e veprës, pra quhet i krim shtetëror dhe ju jeni sigurt që ky është krim shtetëror, Arben Kraj e shkret ato rreta më thanë, "Ua, krim shtetëror, tani ta fuske ky 40 vjeçari të filloj ta hetoj." Nëse ai do i thoshte, unë dyshoj që shkrim mund tjetë krim shtetëror, po ju verifikoheni, sepse unë në 9 vjet, kur do dyshim, kur do të ta përdorin prokurorët dhe gjyqtarët dhe juristët, jo politikanët, nuk ju kërkohet politikanët, njerëzit duhet ta përdorin 3 herë, që të jenë juridikisht korrekt, dakor? Meqense ju nuk ju kërkohet të jeni juridikisht korrekt. Meqense më ndërprisni. Ndërhyrja ime ishte për shkak se duke qenë juriste, meqense më ndërprisni. Nuk arrit dot që ta menaxhoj sa duhet të pjesë. Meqense më ndërprisni, ju deri tani, Kosovë poja unë. Dhe meqense ju deshët çështje konkrete. Nuk heq dorë. Cilave gjëra ju referuat Edi Rama u tha? Nuk lodhen. Për cilat e pati fjalë? Sepse deri tani predikuat që that kryeministri nuk ndërhyn, nuk përcakton karakterin e veprës penale, nuk hyn ke akuza. Kryeministri ka të drejtë. Nuk kam thënë asnjëherë një gjë të tillë, dhe sigurisht është e vërtetë që kryeministri. Po, kjo është e vërtetë. Po kryeministri nuk ka. Është shqetësuar si majorancë. Vini akuzën e që parashikohet nga neni kaq kodit penal. Kryeministri ju referua një gjëje që gjerësisht edhe nga media. Do ta bëjmë faktin, pastaj mos thoni që jemi më shumë ne. Po që se do ndërhyni në çdo vend, do ngjeni pa folur. Do ngjeni pa folur, po keni manin të ndërhyni për gjithçka. Jo, premtoj. Unë e bëra të dyrën timet, ai do ta bëri dhe ju. Tash un po them që kjo e për mua e Ramës është ndërhyrje në ta bëj nga njëri dhe zoti. Drejtësi e para, e dyta. Jo, unë zoti Rama shqetësohet për Gërdecin në 2022-shin. Thot Spaku dhe propër Gërdesi. Sa po e kisha këtë? Në 2008-ën, i ra Sali Berishës krave. Ndodhe, sepse do të bënë ndryshimet kushtetuse me Sali Berishën. Dhe i bënë, të dy i bëri, si që deshën vetë. Dhe e bënë kushtetut me shkret. Pazar mërë bunda në në shumë pazar mërë. Dhe prandaj sot flete për Spakun dhe për Kapakun, për gjitha fleta i sot. Sa i dhe... Gurin dhe arën. Ka gjithë shkamu. Të gjithë ndorë. Dhe nuk i ka seriozisht, zotri. Dhe ja dha Saliu, si që ja dha Lulit Partini. Ka si kjo është propagandë. Si që i dha Lulit Partini, dha... Të kesh 9 vjetë në pushtet. E dramës të gjithë kushtetut. Të kesh 9 vjetë pushtet dhe mos kesh quar një provë për 21 janari. Se i bëm pra. Po të shkosh atje të vendosës... Ja, atere, 9 vjetë në pushtet. Po atë dhe po adëshmoj personalisht. Po këdosin e thonë. Në 21 janar, jo 21 janar tani. Po, në 21 janar, kur ndodhi ngjarja, grupi
gjatë kohës jeni në pushtet. Deputet dhe jurist të Partisë Socialiste është angazhuar duke marrë deklarime të gjithë atyre që janë dhënuar në atë protestë dhe fotografi dhe ekspertiza mjekologjore, nëse lejohen dhe ato të bëhen privatisht. Dhe të gjitha këto janë dhënë prokurorit. Pastaj se sa i vuri prokuroria në lëvizje, kjo është tjetër gjë se nuk i vuri fare. Se Lasa Liberisha. Vëllai, ato më bën. Lasa Liberisha më bën diçka tjetër. Se ju e dini ku shkuan në ngjarje te kryeministria, arritën dot të mblidhnin gëzoja? Po kush tha? E dini sa të frustruar janë ditë? Po e dim, pra çifsh e gjurmë. Se e manipuluan, po. Po kush tha që jo? Unë po them, keni 9 vjet. Ndodhi një aksident, jashtë quajtur aksident. Sa po premtuat? Atëherë që ta di, po sepse unë nuk thash këtë gjë. Ne ju pyesni, unë të rritë të gjë. Unë nuk u pyeta, unë nuk thash këtë gjë. Unë thash gjatë kohës jeni në pushtet. Pra 9 vjet, nuk po thash kur jeni në opozitë keni qenë njerëz të mirë, më. Në pushtet u bët si ata që hoqët. Ky është problemi që keni ju. Ne për këtë ju kritikojmë. Që lati lirë metër, morti lirë metër. Këtë gjën që duhet ta bëj drejtësia ta marrësh ti në dorë ta ekzekutosh. Po ti e dënove, ti e dënove në 2013-ën ti e dënove drejtësinë. Unë e dënova publikisht, me 21 janar, e dënova moralisht dhe bëra gjithçka që kjo drejtësia të vjet atje ku duhet. Jo bre vllaz, është më njëri bre vllaz. Se kjo është një gjë e parullat dhe pa mbaruar unë fjalin. Pse e parullat? Unë po ju them që në 2013-ën ju e vrat moralisht drejtësinë, sepse një nga njerëzit që shkaktoi 21 janarin, që zoti Ilir Meta, që nisi protesta për bllokun e famshëm, dhe ju në 2013-ën bëtë kryshqim e Ilir Metën. Ju kuptova, po në qofë se drejtësia nuk e pranon kompromisin, politikisht, politika konsiderohet si arti të bërë kompromis. Që që mos i vëmë në të njëti nivel, se nuk shkon krasin. Drejtësia e mori mesajin. Drejtësia e mori mesajin. Ta kësa janë bashkë, punë e madhe se u vranë 4 vetë. Punë e madhe se u vranë 4 vetë, këta që kanë bashkë gjithë. Njerë bëjnë sigur janë kunder, njerë e vundë dhe presidentat. Ku ka e dirama, ku pjerë politika për këto lojë? Arben Kraja, i thot a i sfaku krim shtetëror. A i e vuri president, vetë Ilir Metën, vetë akuzoi Ilir Metën për 21 janarin, vetë e vuri president, vetë bëri koalicion me Ilir Metën, da nidot 21 janari. Pra, du të them, që dhe morali ka i kufi, dhe propaganda ka i kufi, nuk ka askush pëse bëhet palaco sy të popullit, të shesit dhe dëngë nga thot sfaku të veproj krim shtetëror. Po ti ke 9 vjetë, ti bëre krushi, mata, a i dhe nuk doli një vitë. Se i vinte turp, ditët bëndë homazhe. Po ju mendoni se objekti punës së prokurorisë është hetuarit e moralitetit? Jo, jo, po i dhe mesazh. Po i dhe mesazh që prokurorisin e bën gjoja. Moralitetin e sjelljes. Po për çfarë del flet edhe politikës dhe të kujdo tjetër? Për çfarë del flet kryeministri? Një punë komplet të ndryshme. Për çfarë del flet kryeministri? Për gjoja. Dhe nuk ka pse të jetë impaktuar nga ajo çfarë bën politika. Por ama, nëse modeli i vjetër e ofronte këtë lloj presioni, këtë lloj presioni. Ju jeni modeli i vjetër. Dhe i kishte dhënë gja efektet e veta negative, pra po bëni. Modeli drejtësisë së re nuk e ka më këtë lloj drejtësie. Ju po e çoni drejtësinë e re te modeli i vjetër. Sepse e largoi politikën e drejtësisë. Por, ne po themi. Por po doni ta merrni pra. Që sot por, drejtësia është në kushtet ju po doni ta merrni të mundshme ju, për të bërë detyrën e vet. Ju kryeministët e Partia Socialiste si po duam në asamblet që doni ta po bëni, doni ta merrni kontrollin politik me drejtësinë, duke bërë presion, duke kërcënuar. Mos mendoni se kemi mbyllur gojën e deri tani. Po veproni vetëm në borën e Partisë Socialiste. Dhe durimi ynë ka një kufi. Kufi. Teatër. Jo, e kemi atë. E kemi këtë oborin. Ata e di që s'do bëjnë asnjë punë. Jo, e kemi këtë moment. E kemi dhe sinkron këtë moment, Bushat, me ndonjë diçka tjetër? Sepse kjo është një kërkesë pa negocueshme. Kur bëm reformën në drejtësi, premtuan që të ndëshkonim pa ndëshkueshmërinë. Atë që ishte bërë si mur, dhe nuk e lëviste dot kush. Po, po. Tani te ky premtim jemi. Do të thënë ju të vitë 10 vjet. Dhe kërkojmë atyre që i vinë në kushtet për të bërë drejtësi. Të merrin ata që kanë vjedhur para 10 vjetësh. Që kaluan vettingun dhe çdo gjë tjetër. Po këto lek, po këto lek që po na ikin këto 10 vjet. Me ballafaqimin e tyre drejt për drejt pa i ndihmuar. Shiko, që të mos lek, do lek, do lek që mos duket, mos duket me të zhytur në fjalë. Zonja Velaj, një pyetje, shiko, ju, shiko, po janë, po po. Zonja Velaj, po shpërdoro. Për shkak të eksperiencës që keni për ligjin. Pyetja ime është shumë e thjeshtë. Kë keni referuar 9 vjet ju? E bëri disa herë shkollaku. Harrove të. Harrove. Jo tani, në këtë moment, po kë keni referuar ju për 9 vjet në drejtësi? Për Gërdecin dhe për një sekond vetëm. Për Gërdecin
dhe për 21 janarit. Kë keni quar ju në prokurori? Me që kërkoni tani, jo, edhe retorik s'keni patur fare, tani keni retorik të ashtë. Po më falë, nuk kanë nevojë të çonim ne një gjë rishtas për Gërdecin dhe 21 janarin, sepse ato ishin çështje fakti, ishin vënë ngjarje aty. Po pse janë hetuar? Prokuroria kushdo çon. Po janë hetuar. Po janë hetuar, pse duhet rihetuar? Nuk është hetuar çdo aspekt dhe pikërisht këtu qendron. Po pse nuk e hetuar çdo aspekt? Ti kishe 10 vjet kohë prokurorisë që të tregohet proaktive po, dhe ta marrë në dorë. Po pse nuk e hetuat? 10 vjet pse nuk e hetuat? Pse këtë organ drejtësie? Po si më 10 vjet ju? Këtë sistem drejtësie trashëguam ne kur erdhëm në pushtet. Se ti mendon? Po ti tani ky s'bën thua, fare. Po ne sa kohë na u desh për ta bërë reformën? Po ky s'bën më thua tani. Dhe sa shumë energji mobilizuam. Ju keni marr anxhari që mendoni ju quhet spak. Se Alep. Urdhë. Ju lutem edhe një herë. Jo, nuk e kuptoj këtë. Ndaj po i them. Kë keni referuar nuk ka. Që ju doni ta ndani një herë mirë këtë gjë politike. Jo, nuk ndajmë gjemën e jo. Kia është Po dhe nuk na pyet njëri ne po të ndajmë gjë. Që është një ekuilibër. Ju ju pyet, ndaj ju pyesim ne. Edhe i vështirë për tu interpretuar. Pyeteni vetëm ju, zonja Felaj. Unë ju siguroj që e gjithë gjëja që u paraqit në hyrje të kësaj bisede është as më shumë dhe as më pak, po një qëndrim i kryeministrit në raport me atë që pretendohet të bëjnë organet e drejtësisë së re. Dhe ky qëndrim buron nga përgjegjësia e tij kushtetuese si kryeministër i këtij vendi. Buron nga përgjegjësia që ai ka marrë prej atyre që e kanë votuar, buron nga përgjegjësia që e ka marrë për shkak të mbështetjes së një reforme e cila ka marrë 120 vota në kuvendin e Shqipërisë. Pushtetet falin. Do thonë si vend kjo. Si vetëm deta. Duhet pak gabitshme. Po etike 10 vjet. Si duhet të lidhen pushtetet me njëri tjetrin? Si duhet të lidhen pushtetet? Po si sugjtohet të paktën të bëjë një retorikë 10 vjet. Pushteti ekzekutiv dhe ligjvënës sigurojnë ligjin, të sigurojnë ty atë lëndën e parë, bazën e sistemit. Okej. Pushtet, ne mbarojmë. Mbaroj. Urdhro, urdhro. Çfarë ishte drejtësia vjetër që ne e hoqim? Kemi kritikuar. Na iku, jo, se hoqim nesër. Ishte kryeministër Sali Berisha. Thriste prokuroria për atë vrasjen e atij kosovarit. Po. Ai e mbante Sevgjinin në drejtor, drejtor në detyrë. Drejtor pra, i bënte presion drejtësisë përmes pushtetit. Të model drejtësie ne donim të flakë. Dhe prandaj do bënim drejtësi të re. Dhe kjo drejtësi e re, siç po diskutojmë këtu, do e tonte edhe 21 janari. Që bën pushteti i ri me 21 janar? Atë të skuadrës zjarrit e bën kryetar bashkije. Njeriu që është përblyer me 4 milion lek për 4 dvrar, është kryetar bashkije i Rilindjes. Pra, a është i njëjti model? Ju kujtoni se këta gjyqtarë të drejtësisë të re, që shumica janë të njëjtët gjyqtarë drejtësisë të vjetër, nuk din ta lexojnë dhe shembullin e Sevgjinit dhe shembullin e banditit të kthyer në kryetar bashkisë të Rilindjes. Kaq e thjeshtësh. Pra është i njëjti teatr që her pas here kur na duhet hedhim lot krokodili për 21 janarit, por ama skuadrën e zjarrit të 21 janarit ja kemi vënë kaq stemën e Rilindjes. 10 vota për Rilindjen ai. Pra agronën Malajn po thotë të Me të njëjtën armë që ka qëlluar mbi ata të Rilindjes, sot 10 vota për Rilindjen si kryetar bashkie. Ka më vënd pas taj të gjukosh drejtësime. Pra bërë këni, po bërë një dhe një si Saliu. Dërshon e gjizori, vetëm kashëve dhe aktorët. Po bëjmë një loj... Po bëjmë një loj që... Jeshtë gritë pazari. Nga i si duhet të dalim. Dalim. Duhet të dalim. Duke në dhënë vetëm përgjigje shkurtër. Sepse protagonistët e drejtësisë nuk kanë justifikim. Agron Malaj pse u bë kryetar bashkie? A ishte grupi i zjarrit ky në 21 janar? E njoh fund. Edhe këta që folën komente për individ në këtë studio që asnjë as nuk më lidhet. Ç'është individ? Është njëri që 2 ditë mbrapa 4 dvrarve ka marr 4 milion lek shpërblim për dvrar. Është kryetar bashkie i Partisë Socialiste. E ka marrë 4 milion lek për vrasje. Ka vrarë një, ka vrarë një do për vrasje, për përgjegjësi të merret me personin në fjalë apo me kolegët e tij, po ka për detyrë të merret me ata që ishin ekzekutorët, ata që ishin urdhëruesit ndjes. Këtë, çfarë po? Keni një provë ju se kush e ka urdhëruar? Keni provë Felaj? Ju e dini shumë mirë që bodyguardi i Sali Berishës u ofroi lek njërit prej të vrarëve në 21 janar. Jo, se di, ti po e thua. Është bërë publike dhe besoj që ta dini, nëse se dini. Okej.
Janë njerëz që flasin, janë njerëz që flasin lart e poshtë. Prova, prova, fjala e Sali Berishës, ish bodyguard i Sali Berishës, është hetuar për këtë gjë. Po Sali Berisha që e çoi, është hetuar për këtë gjë, apo ju marr për një shok? Po pse se mali të Sali? Gjësia thot. Po po këto pra, po këto, po këto po kërkon lideri. Se se mali ti, ti që për gjësia është individuale, ti që e ke për detyrë të mos mbyllësh syt, mos mbyllësh standarde. Vet mos i lësh çështjet që të standardit, që të kaloj afati. Sa afati, jo jo kam fare double standard. Lideri suprem thot që përgjegjësia është individuale. Çështja e fatit është shumë kur fut brenda Lefter Kokën. Për një hetim penal. Do të thrasë edhe Edi Rama. Ti do të thotë zoti kryeministër, ky këto incineratorë si ka bërë me kokën e vet. Por se themi ne. Por lideri do ta thrasë sepse del gjatë hetimit të nevojshme. Nëse s'del gjatë hetimit të nevojshëm, nuk mund të thrasësh për guston. Për guston për të thirrur. Përgjegjësia është individuale. Është përdorim detyre. Përgjegjësia është individuale. Pse nuk i referoni rastet ju që Sali Berisha nuk në 30 ditë kur nuk u paraqit në organet e drejtësisë, edhe pse ka qenë nevojshme, po marrë vrasjen e Azemajdarit. Ka qenë shumë e nevojshme që Sali Berisha të shkonte, nuk shkoi kur, ama në një klim tjetër, në një klim tjetër, në një situatë. Po e mundur që dhe Sali Berisha të shkonte para adresës. Apo jo? Por Sali Berisha të shkojmë, ne po them se shkoni ju. Shkonte dhe të lajtë, bëj një pyetje. Ore, se kush nuk ka shkuar? Ore, kupton çfarë po thoni ju? Të gjithë që janë thirrur. Ju po thoni? Të gjithë që janë thirrur. Që në 2022 të gjithë që janë thirrur, të gjithë kanë shkuar. Po jo, pra se Spaku. Po, të gjithë kanë shkuar. Edhe Berisha shkoi më pas Spaku, para të kohës. Spaku, që ju thoni, nuk e pengon gjë të thrasë Sali Berishën ndërkohë që bodyguardi vet apo dikush tjetër ka kryer një krim me urdhër thoni ju Sali Berishës. Patjetër. Unë them çfarë pengon Spakun? Që sot, kur po na hikin miliona lek taksa paguze në përxhepa të korruptuarve, të thrasi dhe Edi Ramën, edhe për ministrin e brëndshëm që merrej me kanabis, me drogë, me trafik ndërkombëtar droge, edhe për ministrin e mjedisit që akuzohet për korrupsion, por lideri suprem tha që përgjegjësia është individuale. Se ju kur ju ndodhin gjëra gjëma, qoftë për të mbajtur përgjegjësi. Kur ju ndodhin gjëma, thoni s'keni fajin. Nuk është një gjë diskrecionale. Që dua unë dhe jam këtu dhe të rast. Jo, sepse e gjitha ajo që ti bën duhet të jetë mbështetur. Kompetenca që ti ke duhet të mbështetet diku. Si mund ta kesh përdorësh dorë? Unë jam mbështes pra, kompetencën edhe zotit Berisha edhe zotit Rama. Nuk e di dhe nuk kam se si ta di. Po them diçka tjetër. Ju thoni që por ju thoni që në rastin konkret ju jeni i sigurt? Majoranca as nuk ka pasur ju as nuk do të sigurt që zoti Berisha duhet thirrur sepse është bërë me urdhër zotit Berisha 21 janë. Është logjike më nëse mua më vjen. Atë logjike është personi ju dhe më ofron lek. Tër kokos vitë inxhinatorë. Edhe un them nëse njeriu jot që ti të deli kapu në trafik ndërkombëtar droge dhe polici që e denoncon, ti e quan bandite tjere tjere dhe përëndimi jep strehim politik, unë them që ti e ke goditur policin që denoncoj ministrin, sepse ke qeni lidhur me ministrin, dhe po tisha, kështu si ju do thosha, është logjike, zonja Felaj. Ministri brëndshëm tash mos di gjë krye ministri. Ta lekte inceneratorëve i kanë ndarë ta drejtë ditë poshtë. Apo ka vajtur dhe atje? Ato që është përgjegjësi penale, jo, jo, që rrjedh nga nga kryerja e një krimi në bashkëpunim. Ju po bëni bashkëndar dy fisht kur akuzonin. Pra, bodyguardi, për bodyguardin ka përgjegjësi kryeministri. Kolektive, ministri nuk ka as asnjëherë penal. Për ministrin nuk ka. Patjetër që ka, sepse është një krim i kryer së bashku. Problemi është që po, kjo është drogës jo. Siç ti që jo vetëm nuk është përbashkë në rastin që përmendëm. Që u bëra ministër edhe Saliu. Edhe këtu mos abuzojmë. Edhe këtu mos abuzojmë. Veprimet po vuret këtu do marrësh në çast me ministrin po mos thoni pse e busha unë apo bëni të qos. Janë veprime të cilat pas sjellin përgjegjësi personale, nuk pas sjellin përgjegjësi kolektive. Bodyguardi ka kolektiv. Ju po të doni quajani dhe morale dhe deri këtu të bëja dakord. Bodyguardi ka penale. Bodyguardi ka penale. Për zyrtarët e shtetit dhe për të tjerë që ata kryejnë. Për bodyguardin e shtetit. Në bisedë, thua jo. Po, po. Bëhet bisedë, bëhet. Ju e keni kapur. Po i thash unë. E ka pohuar. Do të vazhdojmë më tjetër, s'ka vlerë. Jo, jo, ju keni kapur Sali Berishën duke dhënë lek bodyguardit, ëh? Si? Ju keni kap Sali Berishën duke dhënë lek bodyguardit. Ju mendoni se bodyguardi shkoi për interesin e tij apo për interesin e Sali? Po se ju mendoni që Samir Tahiri e bëri shifion me drog për interesin e tij, për interesin e Tiranës. Ja, shkollaku, zot shkollaku. Jo vetëm në rastet se nuk ka shqiptar, nuk ka shqiptar që nuk e di. Samir Tahiri nuk është dënuar për trafik. Për trafik narkotikësh. Që nuk e di. Është dënuar për shpërdorim detyrë, Edi Rama e lejoi trafikun e drogës. Mos i vendosim gjëra. Nuk ka shqiptar që nuk e di. Zotrinje, zotrinje.
të rim atyre që... Apo, a duhet të... Ka të incineratorve i morën leket vetë. Janë shtalur gja dhe dikush është duke kuatë një dërmi. A duhet të jetohet 21 janari, pamërsisht 21 janari dhe Gërdeci, pamërsisht nga pse këte kërkone di Rama. Si e kini mendimin ju? Si analist? Pjo. Bëshet? Pjo duket, në fakt. Asë po, asë jo. Pashtë duket. Pa tjetër, më. Pa tjetër, më, pa tjetër. Problemi është që çfarë po bëjnë këta? Se unë jam kundër Çanit aty që i quan Gërdecin dhe 21 janarin proceset të mbyllur. Të mbyllur. Po pse je kundër meja, mos e ky është fakt? Se nuk është se shpika unë. Ja ta marrë. Qartë më qartë. Edhe ka mbaruar ato proceset. Edhe edhe inceneratorët kshu do mbyllen më me dy peshë të vegjël, po unë prapë s'do bie dakord, sepse këtu drejtësia kshu ka funksionuar. Është ajo drejtësi e negociuar. Shit dikë që të shptosh të malli. Po duhet ky ka qenë Gërdeci. Po shaq, po duhet jemi me një standard, po duhet të ketë prova që të vesh deri lart të burr. Prandaj fjala i gabon. Kur në rastin e Berishës sot, që Berisha dha urdhrin, në rastin e Ramos sot, nuk është hetuar. Jo, se Rama nuk ka lidhje. Prandaj po them duhet të ketë prova më shaq. Për gjithë rastin. Nuk është hetuar në atë drejtim. Nuk është hetuar për Sali Berishën, nuk është hetuar për Lulzim. Le ta mbarojë Bushati se flos flas. Nuk është hetuar për njerëzit që ishin në detyrë në atë kohë dhe që presupozohet që ata e dhanë urdhën për të ndodhur këtë ngjarje. Ke gabim, e njëjta e njëjta gjë është te konkluzion. Dhe ne po themi, këto pjesë që ti e lëm pa hetuar, ne felaj konkludon zoti Bushat. Ne nuk e hetoj. Zemë felaj konkludon zoti Bushat. Mirë, dakord. Po tjetër që janë procese pa mbyllura dhe nuk ka shqiptar që beson që është bër drejtësi për 21 janarin apo për Gërdecin. Drejtësia i ka mbuluar sa për të hedhur i syve. Problemi është, kjo drejtësia e re që kemi bërë, jep garanci për pamvarësi dhe aftësi që mund t'i shkojë këtyre çështjeve deri në fund? Jo, sepse ne kemi kaluar nga një drejtësi me ushtar të njërës parti në një drejtësi me ushtar të partisë tjetër dhe kush sillet si ushtar dhe jo si profesionist, sillet thjesht si ekulibrist, siç janë sjellë gjithë prokurorët dhe mos e prish as me njërin, as me tjetrin. Mbaj mend këta të spakut. Këta do jenë veglat një ditë, se do jetë shumë e largët dita kur do ikë Edi Rama. Po ditën që do ikë Edi Rama, këta do jenë të parët që do bëhen veglat e pushtetit tjetër. Se janë projektuar dhe janë zgjedhur si njerëz bythë dëpirsa për t'i shërbye regjimeve. Prandaj kjo drejtësi, edhe reja si e vjetra, nuk e zbardh dot asnjë çështje të madhe të Shqipërisë, as të djeshmes, as të sopmes. Në sa unë mendoj që mënyra se si është organizuar drejtësia e re i jep garanci për të funksionuar në nivelin që pretendohet të funksionojë. Nuk po përsëris ato që thashë. Po ju vetë po ankoheni. Për mënyrën se si zgjidhen, si propozohen të shkojnë aty, si sigurohemi pranë profesionale dhe integritetin e tyre. Këto i lirë metat, këto duhet të jenë përfundimtare. Këto i lirë metat, këto Berishën, po ja shu do. Se vetë ankohemi për këtë. Ajo që po përpiqemi të bëjmë, edhe së bashku me ju dhe që dallohet edhe nga ajo që flisni, është pikërisht ndryshimi i qasjes. Ka ardhur momenti që këta njerëz që janë protagonistët e vijës së parë në luftën kundër krimit, e ka emrin korrupsion, e ka emrin krimi organizuar, e ka emrin pastrimi parave të gjyqtarëve dhe prokurorëve të larguar nga vettingu, këta do duhet të veprojnë, sepse nuk kanë më asnjë justifikim për të që ne nuk veprojmë dot. Ne po jemi në presion, ne jemi të pambështetur. Ai thënë zoti Bushati që spaku janë zgjedhur për mos veprua. Spaku ka qendrën e vet, ka qendrën e vet. Pra të veproj ti, futi pa prova. Ka qendrën e vet elektronike, ka bërthamën e vet. Pra deri më sot gjithë Shqipëria ka pasur një bërthamë elektronike të përgjimeve që ka qenë në prokurorinë e përgjithshme. Spaku sot e ka një të vetëm, nuk është e lidhur fare me prokurorinë e përgjithshme. A e dini ju që ekspertime digitale, sepse sot shumë çka ndodh virtualisht, nuk është ndodh në letra të shkurara. Dhe për atë ka një qendër ekspertimesh, kanë akses në çfarë do lloj sistemi, jo vetëm sistemet dhe bazat e dhënave që ka Shqipëria, po çdo sistem që ka policia, që ka Europoli, që ka Eurojust. Pra, ju thoni kanë provat dhe nuk i nxjerrin felaj. Pikërisht, ajo që ju e quani presion, po për mua është vetëm presion pozitiv dhe publik, është që t'i nxjerr
njerëzit nga rutina dhe të japi sinjalin të kuptojnë që duhet përgjigje dhe duhet veprim. Nuk ka nevojë për asnjë nga këto teknologji. Patjetër që ka nevojë. Patjetër që ka nevojë sepse këto gjëra nuk mund të kalohen me duart rrotitje, me lavdërime të Partisë Socialiste e bën në brek. Nuk vinin dot as te ju as te Akshi, se kishin frikë. Nuk po diskutoj, nuk i diskutoj dot po. Po përshtypjet tuaja personale nga përballja me njerëz. Jo, është fakt se çështja që është çështja që ju ishit atje. Po pra, është çështja që kam parë nga afër. Ishit atje. Është çështja që kam parë nga afër, prandaj për mua. Zona Fela se duket keni qenë ministrën atko, ju ka urdhëruar. Jo, nuk kam qenë ministrën atko. Nuk keni qenë, fal. Ka kërkuar qeverisë shqiptare që të ndërpresi çdo veprim ndaj gazetarëve të Lapsit. Dhe është rasti pa precedent që një gjykat ndërhyn në një çështje që është akoma në gjykim, ishte shkallë parë. Se zakonisht pritet kryen të treja shkallët, pastaj shkon ankimimi në Strasburg. Ata e bën me një. Aq flagrante dhe aq e pastër ishte që Spaku nuk kishte vullnet. Spaku i partisë. Dhe nuk i duhesh as teknologji, as digitalizim, as gjë për të kuptuar që kush i kishte marrë dënat personale dhe kush pa i përdorë të këtë dëna. Janë të tredhur të shkretet, bo pra disko patronazhistët. Janë të tredhur. Qarë për të dëna është përdorën dhe ku i kishtë njëtë të dëna, kaq. Nuk e bëjnë dot. Ne e dim këtë punë që nuk e bëjnë dot shkretet. Ski dhe qoftë, unë nuk mendoj që është ky vëndi për të trajtuar këtë qështje. Një pyetje i bëri që një gazetar kryeministit për Zotin Manja dhe më mbyll ngeli pa tekst. Ju keni qenë atje, keni pasur një pjesë të gjës, unë gjykoj që duke marrë shkasë edhe nga rasti i fundit i daljes të të dhënave lidhur me pagën dhe lidhur me targat, pati një hetim që nuk është mbyllur, por si të qoftë të regoj që shpesherë, edhe përdoruesit e të dhënave personale janë ata që për qëllime dhe interesa privat bën shkas për daljen dhe kish përdorimin e këtyre të dhënave. Dhe i përdorja unë në yllin. Shqetësimi i madh është pikërisht ai se si kujdesemi ne për të dhënat tona personale. Të dhënat tona personale ne japim në çdo moment. Në çdo akt të ri që dalojmë nëpër telefon e japim të dhënat personale. Dhe nuk mendojmë dy herë që japim. Kudo që ndodhemi për të aksesuar internet, na kërkohen të dhënat personale dhe na thuhet aty ki kujdesi njërin tjetrin, por nuk e vrasim mendjen dy herë dhe këto i përdora unë në zonë. I pranojmë ato kondicionet, edhe pse mund të sënohemi për këtë fakti. Pra ky është një diskutim më i gjerë mendoj unë sesa kjo që na lejon kjo studio. Besoj që është emision tjetër. Masat edhe ligjet që jemi duke adoptuar së fundi besoj që do të na sillin në një nivel tjetër të sigurisë. Po nuk i morët juve ti përdorni ju jepni fjalën qytetarëve. Sepse zgjedhjet e ardhshme keni për të marrë ti përdorni. Po jo më i kanë tani si. Digitalizimi dhe lëvrimi gjithnjë i më shumë i virtuales e ka këtë rrezik. Dhe sidomos Partia Socialiste që janë me teknologjinë shumë lart, të gjitha vendet janë mbrapa me legjislacionin. Ju lutem, Komisioni Evropian e pranoi në rastin e hetimit për zgjedhjet që ndodhen në Amerikë. Po them pse keni përdorur të dhënat për zgjedhjet, ju e dini shumë mirë se u thirr publikisht me luesi i Facebook dhe pranoi që edhe direktivat europiane në fush janë mbrapa. Po të duk, politika tani vite më parë, po të duk ta ulën ballat si Zuckerbergu, dakor, kur dënoi ish lideri juaj Fatos Nano, ne shtypi idea si idea si ishin ndarë atëre edhe të pandarë me politikën. Ishim të pandarë me politikën. Jo, ne ti ke qenë atëherë vetëm. Edhe ju. Se ne kemi qenë ja, të zëmajti. Po, ajo, si ishte? Unë s'u bashkojnë për ndjesim se... Unë ishit me automatik të mafë, po. Kundër pushtetit s'ke qenë atëherë ti, po. Kam qenë gjimnazë. Kundër pushtetit. Ja, të tregoj unë. Shkruanim që korupcioni këthërit në bankën e akuzës në Shqipëri. Do me thënë Fatos Nanon. Duhe i marë Fatos Nanon. Dhe tani, me këtë thirmen që thret Edi Rama, e njëjtë si me vitet e atërshme në shkullak, mos në është ta treme tani, si me ndoni ju, dhe sa liberisha dhe i lirmeta, se thëre të lideri, e upton, në burë... Se... Që të rëmbe në këta që mos po, vepron Spaku, po pëse ti me ndonë që Spaku do hapi 21 janarin e do marri lirmetën dhe të flasi lirmeta se qa ka bërë me Diramën. Ju mund ta kritikoni e Diramën edhe Mazhorancën. Jo shohë. Po në fund të ditës, ne na duhet që drejtësia të bëj punën e vetë. Duke, me thotere. Kjo nuk duhet të dalin nga vëmëndja. Ta duan që gjithë shka të... Me hapa të vejgjën, po ndryshimi është realisht. Mazhoranca nuk do që vetëm drejtësia të bëj punën e vetë. Cile është arsye vëlla? Kjo ja ta mbarojt një fjalikam. Mazhoranca nuk do që vetëm drejtësia të bëj punën e vetë, pa tjetër. Do që edhe media të bëj punën e vetë, si shtot Mazhoranca, dhe drejtësia të bëj punën e vetë, si shtot Mazhoranca, dhe institucionet fetare të bëj punën e vetë, si shtot Mazhoranca, Armando Duka dhe UEFA duhet veprojnë, si shtot Mazhoranca, pa
pa diskutim që mazhoranca, por unë them një gjë, që mazhoranca, mos ndërhyni zonja Fere, se nuk është estetike. Nuk kuptuam se ju nuk shuhni. Jo, dakord, po. Ja të tjerë ata në PS që bëjnë zhurmusin. Kjo lloj ironie është pak. Po, unë mbaroj të mund ta bëni edhe ju. Do i takon të një forcë politike. Kur ta mbaroj, do kuptoni që s'është ironi. Sepse gjithë ato shqetësime që ju that, mund t'i keni, po shqetësimi kryesor për cilin paguheni nga lekët tona është që të qeverisni, që të luftoni korrupsionin, që të luftoni krimin organizuar, që të investoni, bëni investime publike, që në 9 vjet paktën kishit kryer një vepër kapitali që t'i ngeli shqiptarëve, që mos ju shkojnë në përfundojnë deputetët dhe ministrat në përburgje, që mos anzini faqe në për raporte ndërkombëtare me korrupsion në gjitha nivellet e qeverisjes. Pra, ne ju kemi zgjedhur që ju ta qeverisni, nuk kemi zgjedhur as ta mësoni si të bëjmë pyetje gazetarëve në konferenca shtypi, as si duhet veproj drejtësia, as si duhet veproj Federata Shqiptare e Futbollit, as si duhet veproj institucionet fetare. Ju keni detyrën tuaj. Jeni zot qeverisni, qeverisni. Jeni zot të arrisni mirëqenien, të arrisni të ardhmën për qytetarë, se të bëni sa më shumë spitale, shkolla etj etj. Kemi edhe pak minuta. Kemi, kemi. Për këtë unë pranoj që shqetësimin tuaj, po të flisni për gjëra që s'ju takojnë dhe për pushtetet të ndara, kjo është mos bësh asnjë punë dhe të merresh me punën tjetër. Supozojmë, po ti nuk jam vetëm të ndara, jam balancuar. Supozojmë. Shiko, sigurisht nuk mësojmë as kënd se si të flas, po askush nuk ka na ishte drejtën të themi që kur nuk të takon të flasësh ose kur je duke ja futur kohë. Patjetër do të themi që je duke ja futur kohë. Po patjetër. Po bëhet në shkollatë po. Referojmë rastit të gazetarit se u bë. Nëse sjellja e tij ju duk etike. E kam unë atë, e kam sinkron, do ta fut pas duket etike se bëri pyetje. Tani zonja Felaj, kurse Arsini në kohën e Sali Berishës, presupozojmë atë që pësoi sigurisht që pritën të tilla shfaqje në çdo lloj niveli. Presupozojmë, edhe ajo ishte një nga ato gjëra, edhe më vjen keq që tu presupozojmë, modele që janë aq banale sa nuk e di çfarë shembulli të mirë japin. E vlerësoj fjalën tuaj nëse do të më thoni sipas jush. Ku qëndron shkelja etikës? Nëse ma thoni këtë. Jo, vetë po se e kam sinkron atë se. Ti ta shikojnë të njerëzit se kanë harruar. Ti ke atë ruash të rreth. Jo. Me qira muhabeti. Ose se ta të kujtojnë njerëzit çfarë ishte. Me qira muhabeti. Ose se kujtojnë që ishte një gazetar i Abyshit që i ndodhi. Treshin, jo dyshin. Treshin. Për të ka drejtë. Po sepse nuk e kupton njerëzit se çfarë po flet. Treshin, jo dyshin. Se pastaj dyshin. Isha ata ngatron regjia tash. Jo, më nuk e ngatron se. Sa e moralshme është sipas jush t'i bëni këtë kërkesa drejtësisë, kur në krahun tuaj të majt ndodhet zoti Ulsi Manja, i akuzuar si implikuar në dosjen 184, ku në përgjimet e bildit del me zët pastër, se deklaron dhe i premton favore zotit Robert Aga, ish drejtori i komisariatit të Dibrës aso kohe, domthonë dy premtime për favore pasi ku i fundit ishte angazhuar në fushat elektorale për Partinë Socialiste në vitin 2016, sot zoti Manja është ngritur në detyrë, është ministri i drejtësisë, nuk është para asnjë institucioni drejtësisë dhe asnjë institucion të vëlezë dënimit. Faleminderit. Pse qesh kur e thua këtë, apo ke parasysh tashtis që sa, nuk ka nevojë se dëgjoj bëre një lloj diskursi këtu që është jashtë komplet etikës profesionale, po s'ka problem. Tani mbrojt përgjigje mund, po pse qesh kur reciton këtu këtë, apo ke, jo, nuk ka nevojë. Të lutem, etikën profesionale nuk mund të më tregoni ju, se në pikturë mësohet etika profesionale më shumë se në gazetari që kam studiuar dhe revështonim. Gjysha ime thoshte në le labra dhe i stolti abonda il rizo. Për këthe e kjo është përgjigje ime. Kjo së rizi? Ska patur fajshke? Shë qeshë janë, rizë skoti. Edukata dhe silja të shmonë si gjëra të sushkuarës të vjetruarë. Që shaj maskaraj që i fletë Skënder Beu të në shua burë. A i duhet burgozur. Edhe qesh, bëm pytje dhe qesh. Ja, ironist, me vërtet. Me gjithë atë, në qësë të ju... E kam të pytje për zonjë Felaj. Në qësë të ju... Atë model gazetari, ju e shikoni si të denjë, të qëndroj krajush. Jo, nuk është i denjë. Në shëndet të keni. Zonja Felaj, Felaj nga që mundi të gjithë nga modeli atë një pytje të kërë. I ndërruar të kemë në kra. Tre burra të kemë në kra. Tre burra, Allah, Felaj, do të nga pyti. Në qovë se ke burimi të rrimi, edhe në na vjen keqë për vetën. E kupton që shëram, Allah. Duke pasur. E kupton që asë gjithë.
një grua që më poshtë katër burra nuk i le të flasin, vëlla. Jo, jo, jam moderator. Ej, kuptosh gra, kuptosh gra të forta zgjet rama, vëlla. Kupton talentin e tij. Kjo mos e tjera te. Katër burra mos e kjo, po ti ke burra. E pe apo jo, vëlla? Ko ti thon Skënderbej. U kujtoja se ishte zgjet. U kujtoja se ishte Elisa. U kujtoja se ishte Elisa sniper e kjo që ka super sniper e fele. Jo, jo. Elisa thot budallëq, nuk jo, nuk thot budallëq, jo. Për mua. Jo, jo. Elisa. Zonja Sila ishte jo, ishte botut, ishte botut. Nëse do kisha marrë ndonjë ftesë në emisionin tuaj, u siguroj që nuk do kisha ardhur. Po prandaj s'kam ftuar. Edhe natyra ime e punës së sjelljes. Po nuk jeti për emisionin tim, nuk jam për të emisionin e juaj. Po jo vetëm ti, është tipologjia jote ku pjesa e kolegëve tuaj nuk bojnë të njëjtën. Po imagjino, kemi një orë të sa. Që do ju lutesha që ti nuk kupton që kur flet një njeri, do ta lësh të flasë. Po u fyej asnjëri. Po s'është fyer kjo me. Ne jemi katër veta i themi. Asnjëri nga ju. Katër veta i themi respekt. Nuk kam fare problem. Themi respekt. Se lajë lutem na lërë të mbarojmë. Nuk kam fare problem të. Ti vazhdo. Mos haro që në fund të ditës. Kullakun e shkret një dorë mos e mos e mos e vjoj më tej. Për ciel, të mos e vjoj. Mua vjen mesazhin telefon. Në qoftë se ty do të pëlqej ta përcjellësh vetë. Si ai gazetari i pa edukat që e quajnë veten gazetar, do nuk jam e sigurt as për shkollën që ai ka. Çao ofendon tani me mua. Okej, mbaje me shëndet. Po për ty, ta për shokët e cilin se vetë. Kat ishte Skënderbeu juaj atje. Do thashë një efort. Do të thashë një efort, do të bëra kompliment. Ndërimet bëja Sofis. E heqim këtë moment. Arias, ju lutem, ju lutem. Do mandërprisje mua pse ti kisha. Këtu se është solidaritet kolegësh këtu tani. Sa pyetë gjë ti mos e. Birbo pa edukat që Skënderbeu juaj, ai bëri pyetje shumë normale. Ktheni edhe 10 herë po. I dha mundsinë. Që ta Zona Fela, un i dha mundsinë, i dha mundsinë po deshe ta shohin shqiptarët pa komentet. Riktheheni, riktheheni dha atë pjesën që bën aty se kishin ftuar në një palaço cirku që edhe imiton Demek për t'i dhënë vetes që kë imiton? Që kë imiton? Kë imiton? E dëgjuat atë pse ke dëgjuar? Kë imiton? Kë imiton? Dëgjoj. Imiton atë që ka dëgjuar në një përgjim. Për palaco, për palaco, për palaco, djalin nuk e di të ke dalë nuk do. Ajo është sjellje për palaco, dhe nëse ti atë djalë ke parë, di e për të parë, unë kam parë më shumë se sa dje. Po kush është ai? Dhe ju nuk mund ta mohoni, që aty që i van veten për gazetar, ka një tuf të vërtet ignorantësh. Ai patjetër, të vërtet ai janë dakord me ty, nuk ja vlen më shumë se sa ka të sapo. Ti janë dakord me ty, profesionist, ju bëni, bën derza, ju janë dakord me njëri tjetrin, po kjo nuk më krijon personalisht asnjë problem. Sepse njerëzit kanë të drejtë ti çmojnë dhe ti gjykojnë. Felaj, jeni plotësisht që ka një tufë ignorantësh vashkollak, që ka një tufë ignorantësh mes gazetarëve, tu jap, tu jap totalisht dakord. Jo, ka kudo një tufë ignorantësh mes gazetarëve. Ka edhe te ju një tufë ignorantësh. Pra, disa janë përpara. Pafund. Që mos tani ata po vëllë që votuan se Brenicën sot më. Vetëm se ndryshimi e di kush është. Janë me atë djalin. Që ndryshimi e di kush është që gazetarët në fund fundit nuk kurse se ju bën ai dëm shoqërisë. Ndërsa ju menaxhoni para tona, e kupton ndryshimin apo jo? Po ndryshimi më atë shumë, më çfarë thua? Për interesin publik. Unë më mirë preferoj budallën gazetar se budallën qeveritare. Jeni interesi apo jo? Para atje. Jo, po është rënd shumë kjo. Për palacën e cirkut. Jo, po fillaj po. Kemë po dyshon statuset me fillajn vjen keq. Kemi thënë se ushtron një detyrë serioze, nëse njerëzit do të ashtë qeshin, zinin ta adrin, zgjedhin estradën. Ai s'po qesh të fare. Zgjedhin portokalli, zgjedhin programe të tjera dhe argëtohen. Thuaj që ky aty nuk ishte problem. Thuaj që Rama është kaq pervers, kaq pervers, sa që edhe pse e di 184 në Ursimanjë se bën ministër drejtësie e merr në krah. Nuk ka budallajm edhe do bësh shqyqy që doni gazetar që ja tha. Një njeri ti ta bësh ministër, nuk është normale, prandaj ti mund të jesh vend qesharak. Kullak, po ja të lutem. Bë disa. Është vend qesharak totalisht. Kurse njerëzit e bën qesharak Rama. E bën qesharak Rama. Mbi thashë teme. Ja të lutem. Mbi thashë teme ti vend dakon të tjerë. Moj zonj. Në rregull. Jashtë në botën e botën normale. Po. Ky vend në botën normale. Ka disa njerëz që realisht e bën qesharak në mënyrën se si gjykojnë, si arsyetojnë, si kategorizojnë. Felaj, në botën normale të dinte ai përgjim që ka dhënë si manjën, nuk do kishte puthur më fare, jo më të bëhej ministri i drejtësisë, kupton apo jo? Kupton se ku jemi? Këto janë skandalet pa parë, tani kokoj bravo i qof. Bravo i qof se keni gjetur shesh dhe bëni për shesh, kupton vazhdoni. Të themi te rasti se dëgjoa zonën Fela. Vend vend bythe. Që vetëm një moment që e humbët. Po ky është vend. Mendojnë etikën ju. Palaço cirku Qesharak, çfarë nuk thatë pra djalin që unë nuk e njoh, mbasë ju e njihni nga afër. Si ku ka vërtet palaço? Ju, po di pra di.
në këtë kontekst, në këtë rast unë quaj shkëtet etike. Por ajo është a mund ta mbaroj etike sepse cirku ka mbaroj të lutem siç ka prestigjator. A mund ta mbaroj të lutem? A mund ta mbaroj funtor? Një nga ata që bëjnë përçeshë kalamaç në cirkus, ai quhet palaç. A mund ta mbaroj? Tani nëse unë kam gabim, okay, po unë kështu e kujtoj nga koha ime. Domethënë është normale që ne t'ju themi ju jeni një palaço cirku. Si? Normale, thënë që cirk ka palaço. Unë nëse ti ke thon vetes të drejtë, fyesh çdo që do të del përpara. Nuk ka se si të ndalosh. Zonja Felaj, mund të përfundojmë. Ne po flisnim për një sjellje dhe po flisnim për një shembull. Dhe si çu dhat mendimin tuaj dhe unë dashur. Ju lutem konkludoni. Shkollar. Nëse zonja Felaj më le vetëm 35 sekonda. Haroa, ju e kishit palaço cirku, nuk besoj sepse ishte në cirk. Ju e kishit palaço cirku për sjelljen aty, besoj. Megjithatë, unë jam i prirur të besoj që ju keni parë nga i këndvështrim që është dukur sikur ai ka skeletik. Unë jam kurështar të di ku e shikoni ju shkeljen etikës tek ajo pyetje. Për ju ku qëndron shkelja etikës profesionale? Çka kishte diçka aty që te kaloi etikën profesionale, ka ajo pyetje. Po ma that këtë, do ta vlerësoja dhe epitetin që i vuç me drejtë. Për sa kohë krahasova me një palaço cirku, do të thotë që nuk ishte gazetar. Okej, okay, ky është mendimi. Unë mendoj që ai nuk, unë them që ai nuk e shkeli etikën, bëri një pyetje normale. Dhe unë them, në qofë se ju shqetëson. Ylli stari i gazetarisë shqiptare, që do dhejshi gjithë gazetarinë shqiptare, me shëmbullin e ti të të bërë gazetarisë. Me qënë se juve ju pëdukë si portokali, si palaco cirku, një gazetar, portokali është shumë lartë, se në artin e tyre, realisht ato janë serios. A ju duket palaco, ose klon, kryeministri Shqipërisë, që del me brekushe, që shkon bën, thot, loj budalloj që është nga mëngjesi deri në darkë, që merret me batuta gjithë ditën, që bën dhe karagjozin her pas here, ose a më e konsideroni si një palaçollëk të madh për shumë atë videon që ka këy me Lefter Kokën dhe thret nasipin që të bashkohet me Partinë Socialiste në zgjedhje. Per. A ju duket një palaçollëk ose mënyra si ai flet drejtësisë, si ai flet gazetarëve? Ju shqetëson kjo gjë mënyra të folurit i disa i quan Kazan, disa i quan Mbetje, disa i quan Katun mediatik, disa tjerë sulmon. Kjo nuk ju shqetson? Apo, kur këto i thot lideri, ajo që më të janë të vërtet absolute. Nuk ju bën për shtypi, as kur del veshur, as kur del zhveshur. Ajo që më shqetson është mos seriozitet. Kjo këto ju duke serioze që citova unë. Nga njëra pala, po nga pala tjetër nuk kuptohet kur gjëja është serioze dhe diskutimi pa ashtu duhet jetë serioz, është e kot që ta vjosh atë bisedë edhe të kërkosh të gjesh përgjigjen e pseve pa fund. Zonja Felaj, supozojme që Sali Berisha pas ndëryrjeve etohet dhe dënohet. Me këto deklarata të Ramës, sa do të konsideroj e burgosu politikë, si që ndodhi me Fetos Nana, që ju këtujen dhe paratë? Mrapshtë. Se deklarata të pas ta ishën ato, të dënohet Sali Berisha. Për të mos dalë pasajt e variante i Arianit, që ndoshtë të Rama e bënë edhe për këtë faktit, të mos dënohet kur. Unë jam i bindur për ato. Sali Berisha ka marrë një dënim publik, le ta themi, nga vendi kampioni demokracisë, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është pallur në ngrata dhe i është vënë një titull mbrapa për korrupsionin. Sa kohë ka qenë kryeministër. Kështu që për këtë dhe për të tjera që ka Sali Berisha, prokuroria le të kryejë detyrën e vet. Dhe jo vetëm për Sali Berishën, po për çdo qoftë. O zotë Yllie, e patë besoj. Duke mos bërë selektime dhe duke mos bërë ato që tha zotë Bushati dhe që unë do t'ja marë në fakt se më përqeju fjala që përdojit mos bëjnë e blibristin. E pe besoj Edi Ramën që doli në kratë do diku të bëja përveç Vuçishit. Pa ty që të rrurë protokolla i tani, se Edi Ramën tani nuk do të shë ma largoni. A ishë një mbledje, shiko, ishë një mbledje... Ore zotëri, parimi ishë një sojnë. Qa mbledje? Që e pe apo e më shumë? Dhe ishte në mbledhje dhe protokolli ishte tik-tu, këshu vendosën protokollë. Zotri ishte fototreshe, a i në mes, Rama në mes, Vuçishit te... Jo tre kishin prerë këta të... Nuk arën si ishte mes tyre. Pra tani se ishte foto e madhe, e kam para sotëm. O mi pa si, ore, si guzon... Ore, Rama ka sa duesh gjera tani, po jo kjo të kishin. Si guzon dali nda një... Po do t'i këtë, mos dhjitë e fare në mbledhje. Sështë po për tjetër, të thoshe jo, unë zdoritë su të i sa ishi shpallur. Pra në Berisën që ka si... A, mund të thoshe, me të vdekurit e shpallur nga Amerika, të pa kalur unë sëri në një vëndë... Atere, është lojtarë më mu... Kani pasin shumë problem të madhë me mënyrën si bërë Rama politikë, po... Atere, sinkroni në dy të lutem dhe ta t'jemi në fund të... Se qa është, ti duhet arishtë. Të pyetje të fundit. Arjan, jemi të sinkroni... I fundit. Mëre mos i lini kusur, kujdo në anën që unë udheqë,
që ka llogari të hapura me drejtsinë nëse ju konstatoni të tilla. Mos i lini kursur, jam i pari që dëshiroj këtë gjë. Sepse kush ha atë që si takon duke më ngrënë mua në shpinë nuk ka punë me mua. Pra, Edi Rama thotë, mos na lini kusur. Disa e tha dhe në borin tonë. Keni hyrë, gjitha, kanë hyrë. Me këta që janë ndaluar e gjithë. Ore, pse e bënë, dhe këtë pyrëtje? Ja, përshme të pse e bënë. Jo, pa i bënë pyrëtje, mos. E po këtë pra. Jo, pa thaj. A, u, kjo është ajo ora që e bënë aji emisionit. Jo, e fillon aji bënë të mos, zotë i Rakibi. E është gjithmonë në fund, pa. Jo, atër e pse Rama e bënë pyrëtje? Zotë i Rakibi, unë e thash latimen. Ta mori emisionin, thash e bënë pyrëtje. Zotë i, në Rëgjë, po unë tani në kujtës, do mbëroj emisionin, zdoj japosh. Pse e bërra? Unë dëryra dhe dhash mendim për Dodikun. Nëse Evropianët të marrin, Dodikun ata edhe Amerikanët e marrin. Po ja je përgjigjen. Një minut, një minut. Ore, po e drejtoj të qani, ikën e Ermonella. Një minut, një minut. Se i thakë emisionin të në zri. Dodikun, zotri, e dhërezin dhe Amerikanët në e keqja. Kur janë keqja Amerikanët, e dhërezin Dodikun. Tani Rama ta prezentoi Dodikun. Ka... Jo, mos ta takoj. Mos bënte foto më burr po them, jo ta prezinte. Zgjet mos bëj foto, kaq. Sot ky është i vdekur. Do psi Ramës do ishte. Gabimi i masë dimi. Sot është i vdekur. Tani si e komentoni këtë deklaratë Ramës edhe për të? Sa ashtu i bie mos takoj. Tregon që të me ta tjerët që kanë ngrata këtu. Se janë gatuar. Tregon që Rama të lëshon. Tregon që Rama të lëshon kur situata bëhet e vështirë. Apo e thotë të për politikat e veta. Këtë që sapo dëgjova. Bushat qësa sinkroni qësa pëndojim? Ja, më duket si propagandë, po e mbaroj kjo. Mbaroj. Bëri konferencë shtypi Sali Berisha, e pyet një gazetarë. Po, kryeministri tha për 21 janarë. Po, thash, jetuar njerë, tha, po të jetohet prapë 21 janarë. Tha Sali, ure, gjithë ta teatrin e bëjmë, po, më hajde, na jetoni dhe ne. Puna është, a jetohet realisht, apo jo, më? Se me gojë e thonë gjithë. Unë jam i gatshëm të jetohem, derë në fund. Të gjithë e thonë. Ja, do mendimi ti mos vas më sot. Mbaroj se dash folash më sot. Se mbaroj. Ky dhe fol. Mendimi më shkym. Që e kam thënë gjithmonë kam bindje këtë gjë. Dhe për të qenë koherent me më mirë, këtu më korrigjoni se më gjithmonë ngatroj me këto se haroj, më mirë 100 të fajshëm, më fal, 100 të pafajshëm, 100 kriminal në liri, se sa një pafajshëm në qeli, në burg. Pra, çdo të them me këtë. Është një prit, ç'do të them me këtë? Do të them, kujdes kur të mendojmë që është kaq e thjeshtë të dënosh dikë. O dorim parimit që njeriu dënohet me prova, ose po nuk i ndajmë ti parimi, pastaj jemi sistem tjetër zotëri. Kemi zgjedh të parim, dorim të ky parim. Është shumë e thjeshtë të thuash, ai ma mund të shkoj spaku deri në fund kësaj gjëje. Ku deri në cilin fund, valla? Nuk jam dakord me këtë tënde. Fali sekond. Edhe unë s'jam shumë. Po më mirë. Për dhe po e hap debati. E di pse, jo. Si ja një shumë, Gruevskin e mbani më për qaj e dënuan, që e uarës që i ku uaratis në moment. Si i ka ponen, për gjera fare të vogle, po meriton shumë më të mëdha. Atere zotri. Dhe këtu ka njerëz që meriton të dënuan shumë. Në që se për Berishën, ka një provë që ka vran njerëzit, ka dhën urdër për të vran njerëzit bulevar. Që se ka i provë që ka dhën urdër për të vran 26 veta në Gërdec. Që ku di unë në OSHE dhe nuk e se për çfarë akuzojnë. Në që se spaku i ka këto dhe nuk i bën, totalisht faj spakut. Totalisht. Po, po, po. Prit një sekond, pyetja ime është, a i ka, apo nuk i ka? Një. A do t'i gjej, apo zë? Ore, në qëse... Do t'i gjej, kjo është pyetja. Ore, po shatë, kush këtë më farë, po kush e vërteton këtë, ma? Si e ma i veshën këtë do t'i gjej? Vërteton një gjë shumë cilësht. Po jo, pa, atë po thotaj, spaku, do t'i gjej, apo jo? Po, kjo është tronë një dileme, është tronë bushati. Tu ka 30 vjetë që vidhet për ditë dhe të gjithë thonë nuk ka prova. Pra nda, do më ditë është për të më të më logikë. Grueskin vla, me ndojë ti që mund të afusin brënda për një tender të një makine që gjithësësi ishe makine e kërëministrisë? Si ja kanë kapë të tjera? Një sekund më burë, duha them, të gjithë ma gjithë do një thoshin, Grueski po bën namin në korupcion, i dhe akorë të mua. Sa të duesh? Edhe i rendisin qështje të më dha. Po. Në fund që fare, Grueski u aratis në Ungari, për një gjithë që Samir dhe, si Samir dhe mëndja s'kujt apo jo. Jemi të akorë dërikë. Bravo, tani, kë tjetër. Ja kanë hapë më vonë. Nëse unë thash arsyen për të vonë. Jemi dakord bushatu. Tani zotri, unë nuk po them që për këta njerëz nuk ka prova. Po duhet i gjesh dhe ndoshta janë prova diku që ne nuk na shkon mendja. Tjetër. Po këtë janë duke thënë pra. Prandaj për mua dizenjimi, pra caktimi me gisht nga shefi i qeverisë që kjo është e vlefshme për vendin nordike. Kundështari im
U gjem pak kriminel, pak... Në 20 janar, për mua është krim... Që vjen vetëm nga bota jonë. Çdo ai që merret me dosjet. Por Berisha mund të ketë dosje nëse di fare. Atëherë, a kupton ana tjetër? Kur Lulzim Basha apo Sali Berisha i thon Ramës, gabim, ti ai duti. Gabim. E pra. Këtë kam thënë gjithmonë, unë këtë kam mbrojtur. Zotrim, mos i thuaj ai duti njeriu nëse ti nuk ke një provë. Jemi në një arem politike që të gjithë e kalojnë sa. Politikisht ja kërkojmë njeriu. Jo, nuk thash është i fajshëm. Thash nuk do e bëja ministër. Mos bëni si bëj unë. Felaj, felaj, si ka mundsi, si ka mundsi? Sa po e the? Këtu të gjithë se nuk thash është i fajshëm më zonë. Dakor, nuk do ta kishte bëj po, ministër drejtësie po, se u kap në një përgjip skandal. Po se njësoj është të kapi në kontradikt Ermonela, shikon? Të kapi. Ishte kë? Po. Unë thash duhet të bëj ministër, nuk thash është i fajshëm. Pse? Kur është i pafajshëm pse mos bëhet? Po zoti, politika ka ca rregulla, ka dalë një përgjim. Derisa të sqarohet kjo gjë, ti s'mu t'i eshtë ministrë, u sjarua, do një përfashën bëhe. U sjarua. Qa të regona i përgjohet? Me vene këtu ku jemi, mund të përgjohem në ato që përgjohem. Të kapi në kontradikt në fund. Kotë, u sju që përfashën dha, unë bjullë hetimi. Nuk është kontradikt, nuk është kontradikt në dha. Po nuk e vazhduam, nuk e vazhduam vizetën se prapë u futë. Nese, një pyetje ishte ajo që duhet i përgjigjesh. Një përgjigje, zeze e gjete. Një pyetje që e bëre zeze e gjete. Dhe pretendojë të media kanë dalë informacione të botuara nga media pranë qeverisë. Niveli i urrë debatit. Gazetarë dhe media. Tani ne njerëzit i pyesim Marian. I po niveli i urrë debatit më burr. Cili debat? Niveli i urrë të burr. Niveli i urrë shumë ama, do ngrit çik steka se gjuna. Po çi ta ngrem stekën? Ja ta ngrem, po ta mos futen. Tani te thuaj dhe ne. Po na thuaj, na thuaj dhe ne. E po jo po jo po. Po na thuaj ti tani. Ju e bën emisione. Ne jemi këtu, Fela i thotë jo po. Më kupton merr një gjë që s'ka lidhje fare. Unë po flisja për veprën penale. Çfarë mendon? Po flisja për prova penale zotri. Jo, po stagje e vështirë. Zotri, zonjë Velaj. Sa thotë kjo më thotë Ursimanja. Të tha Busha. Zonjë Velaj unë kam thirrur. Ora, ora. Zonjë Velaj kam thirrur se mendon ndryshe nga ti. Çfarë mendon se s'është mendime mos zotri? Çfarë thonë mendon ndryshe? Atë ti vëm thuaj çadar, janë edhe mos e drejtë. Ora, shteta. Bushati tha ka drejtë atë kapi tha. Ky e ka fajin. Në rregull pra. Le Bushati, po. Tani Bushati na thotë prova penale. Kjo më thot, po ti thebu Ursimanjën këshu. Nuk thash Ursimanja është për burg. Çlidhje ka kjo gjë? Ju më thoni të dënohet Berisha. Unë nuk thash të dënohet Ursimanja. Thash, unë të isha kryeministër, nuk e vija. Nga media pranë qeverisë, thuet që... Ora je, bëmë ka nën e tim është Bejja. Bejja. Nga media pranë qeverisë. Karlo, më duke dhe për në të. Si është kjo media pranë prokurorës? Jo pranë qeverisë. Pranë qeverisë. Media, media pranë qeverisë. Edhe unë nuk para gaboj në këto gjëra. Media pranë qeverisë thotë që është në etim, po ka zëra dhe për Ameta një ras erës, edhe Ariani bëri një qasje njërë këtu në studio për arre. S'ka dalë për Ameta, për një beqen. Për beqen, për beqen ka dalë dhe nga media pranë qeverisë. Ose ka denoncim konkret për beqen. Ka denoncim, Për ka bërë në duket thurja, kështë një sma thurja, po. Edhe këj mjeku tjetër, Konis, e kishtë Po me nismën kanë. Po bashkë me nismën kanë bërë denoncim për çështën e sterilizimit, për koncesionin e sterilizimit dhe dosja ka qenë në SPAK. Pastaj a do hetohet Ilir Beqa dikush tjetër, nuk e di, po ka qenë ministër në atë kohë. Dhe i referohet pikërisht një koncesioni që u bën atë kohë kur zoti Beqa ishte ministër. Nuk është habi që të hetohet. Zonja Felaj e fundit, se mirë Tahiri sot i dënuar dhe në burg. Ju si e konsideroni vendimin për Tahirin? Të drejtë? E përshëndesin vendimin e drejtësisë në këtë rast? Se jam pyetje pak dyshtia këto, për kur jeni një kampe, kupton? Edhe për ne, për shumë, po të kesh njohje për... Lideri ka thënë, druri shtrëmbët... Problemi i kësaj pyetje është që unë pyetem për një kolegë. E për është pak... Dhe nuk kam asë një dëshirë të shprehem për një kolegë. Unë jam dhe akordë. Jam dakord. Koleg në kohë kur Sajmir Tahiri unë kisha dhe një pyetje për Srebrenicën të Sali Berishës. Në fakt kishte një shënim shumë interesant e fundit ta bëjmë jashtë emision tjetër ky. Gjykimi ende nuk ka marrë trajtën nuk ka marrë, nuk ka marrë. Gjithsesi për ngjarjen me Sali Berishën. Gjykatar. Kishte një shënim interesant sot që mua më troqi shumë vëmendjen, ku theksonte që Berisha ja u la topin, ne e shqiptarë të themi më keqja kome, e doqin nderë, e themi në mënyrë figurative, e la doqin nderë duke bërat edhe qëllimisht, që deklarate e qëllim të ajo, që ju t'ja ulinte dhe ja ulan nderë. Lëvizje brilante ishte e doktorë. Pët një votim... I referohet një votimi të sotën për rezolutën? Sotën për Srebrenicën.
Vetë një votim që nesër mbetet dhe pas nesër për shumë do shuhen këto, pas 10 vjetësh nuk dohet ajo që Berisha rinon grada dhe për këtë arsye bëri këtë pyetje bëri. Janë gjëra si për shkrimtarët e mëdhenj për shembull. Që thon ka patur kaq dashnorë, ka patur kështu thon për Balzakun, po kjo s'ka pikë rëndësie. Librat kanë mbetur. Jo, jo. Bënde një të shturur. Jo këtë. Shturur do jetë konceptin asaj kohe. Kjo nuk ka pikë rëndësie, librat i mbetën. Dhe kjo ju mbetet kjo nesër. Unë së pari shpresoj që ju ta keni lexuar tekstin e asaj draft rezolute. Po, unë e lexova. Ja Bushati ka komentuar atë. Po deshet ajo. Nëse sa ju duket një tekst i pasur, një tekst i duhur që ta ftojë kuvendin në një votim dhe Shqipëria duke ju referuar këtij dokumenti, ti adresohet një ngjarje të ndodhur që edhe nga gjykata ndërkombëtare penale e Hagës është shpallur si genocid dhe ata që e bën genocidin janë dënuar njëri me burgim përjetshëm, tjetri me 40 vjet burgim. Më thoni çfarë gjykimi keni? Por realisht edhe në sjelljen e fakteve që i referohen asaj ngjarje të Srebrenicës të ndodhur 35 vite më parë, ai është një dokument shumë i varfër. E para. E dyta, unë nuk kam qenë në politikë në atë kohë, por po marr shkas nga debati që u bë në konferencën e kryetarëve përpara se sa kjo çështje të sillej sot parlamentit. Është mbajtur qëndrim, personi i cili erdhi në konferencën e kryetarëve për ta mbrojtur të draft rezolute ka qenë kryetari i Partisë Demokratike në vitin 1995, Tritan Sheu, dhe më thoni ju, nëse ka moral që mbas 35 vjetësh ti të kthesh dhe të thuash unë e quaj genocid atë që ndodhi dhe unë kërkoj, mua kjo më duket komplet, se 35 komplet e pa vën, po 35 vjetë kanë kaluar, që nga momenti kur kanë ndodhur e ngjarje. Pavarësisht se u dënua në vitin 2007, është pavarë, dhe nga 2007, dherën 2022. Nuk kanë 35, se keni manin për të quar sa më larkë, pra ne dëryra. Jo, nuk kam asë një loj manie, sepse e para priva gjithë duke thënë, se ka se ka dënua Tritanin në 35. Kam qënë një moshë fëminore në atë ko, po ju them diskutimet që umbajtën në konferencën e kryetarve, dhe madje dhe nga nënshkryesit e asaj draft rezolute, u tha që po, të marrim kohë dhe ta rishojmë dhe ta rishkruajmë. Këtë nuk e keni pasur mundësin të andishni live, po sigurisht, çdo mbledhje e kuvendit të Shqipërisë dokumentohet pra ju, dhe mund të ashitni dhe këtë debat. Ju keni vullnet, ajo që neftuam, bidur me atë draft rezolut, ishte të rishikonim tekstin, ishim dakord që data 11 korrik të jetë një datë e cila të përkujtohet edhe në Shqipëri si datë e përkujtimit të viktimave të Srebrenicës, ishim dakord dhe me një paragraf që i referoi qëndrimit, që ishte një qëndrim i vonë, viti 2021, fajësuesit të Kombeve të Bashkuara, dhe po aqë jemi dakord që në rezolut të dënohet edhe qëndrimi që ka mbajtur qeveria e asaj kohë që kryesoi nga Sali Berisha, kur theu embargon e naftës duke i furnizuar me naftë trupat serbe. Kjo nuk gjeti dakordsi dhe për këtë arsye, kjo draft rezolut nuk kaloj. To ishin diskutimet kryesore. Bushat kishe? Kisha shumë. Sa i takon dënimit të çdo lloj genocidi apo çdo lloj agresioni, pavarësisht nga çfarë qeveritarësh kanë qenë në Shqipëri, unë besoj që... Pra ju jeni dakord që ta dënoni, po me një tekst tjetër? Ne si vënd dhe si popull, realisht kemi mbajtur qëndrime që shkojnë në fa. Populli është gjithë tjetër, ju si majorancë jeni dakord. Ne si majorancë asaj, po themi majorancë ajon që në atë kohë 95-ën, nuk ka qenë majorancë mësër, kam bajtu qëndrim në atë kohë. Jo, po ju pyrës tani. Dhe kam bajtu qëndrim vazhdimisht për këtë gjë. Për shumë të i kaluar që ti të thuash po, ajo që ndodhi atje ishte genocid. Një përgjigje shumë thjesht. Kjo nuk ka asnjë vlerë dhe... Jo, ju si majorancë vetëm të pyetje kam. Po. Nëse do kishin tekst tjetër propozuar nga dikush tjetër. Po thash se si e propozuam tekstin. Një sekondë ta mbaroj pyetjen. Do ta votonit? Nuk pra, a jeni të gatshëm ju? Pyetja ime është shumë konkrete. A jeni të gatshëm? Nuk u pranua ajo rezolut, ishin eksaktësisht ato që ju thash. Ju po ta kishë sjell person tjetër. Jo. Nuk pati rëndësi fare kush personi solli. Jo. Jemi para. Pyetja ime është kjo. Ju s'ka rëndësi kush e solli. Jeni të gatshëm ta dënoni genocidin serb në Srebrenicë kaq me një rezolutë parlamentare? E dënuam apo nuk e dënuam ne, e kanë dënuar ata që duhet ta dënonin dhe kjo është më e rëndësishme nga të gjitha. Dakor, pastaj këto pyetjet më duken shumë vogla, a e dënoni ju?
Po natyrisht që e dënojnë në kuptimin moral të gjës. Por nuk është ky dënimi i vërtetë. Ajo është dënuar, është një gjë për të cilën njerëzit ja vënë, jam vënë para drejtësisë dhe po vuajnë dënimin. Po çdo më thënë kjo. Hajde dalin tani, po pse nuk shkoni ju te qëllimi i kësaj? Ja dhe të bëni bushati parlamenti Bosnjës, Budallënian ka një qëllim dhe un po ju them që që nga forma dhe deri tek qëllimet ku mendoj un që shkon ajo rezolutë, nuk jam dakord. Ishte një qëllim shumë i poshtër. Por unë, që jam paranojak... Është një qëndrim hipokrit. Si paranojak. Është një qëndrim pre-hipokritësh. Po pra shumë i poshtë. Pre-hipokritësh, po... që kur duhe mbase të ambani të qëndrim, nuk e propozua. Nuk e propozua. Ata janë shumë, shumë të poshtë. E dyta, është një qëndrim hipokrit, sepse Sali Berisha, Sali Berisha ka ndihmuar, ka çuar naftë, po, është e vërtet, po. Dhe në kryet asaj shoqërisë shqiponja që siguronte në atë kohë Tritansheu me Sali Berishën. Po ka qenë Tritansheu. Po pra këtë e dim, është pyetja ime është përballë kësaj gjëje që dëgjojmë dhe çfarë mund të themi kur vet antarët që e kishin nënshkruar. Jo, ne mund të themi gjë se opozitës e reflektuan në atë moment dhe thanë të rriqemi dhe i kërkuan Zotit Sheu të të rriqe dhe të arishikone? Çështja ime është, si paranojak që jam, nga që dhe parlamenti i Bosnjës pa kohën parë, miratoj një rezolut që jo vetëm nuk është të dënohet, sa të kanë votuar shumë parlamente, Macedonia ka votuar që në 2010, Kosovë votoj tani, parlamenti i Bosnjës votoj një dhe të da votojnë shumë vëndet e Evropës që dënon mohimin e genocidit, se që është genocid, po se po. Po ata që e mohojnë, dënohen. Ta mbaroj të lutem shumë. Please, të lutem. Po. Çështja ime është se thashë, jam pak paranojak dhe mendoj që mos Vučići i ka thënë Ramës që sa ti jesh ti aty, guxove miratove rezolut që dënosh Serbin për krime kundër njerëzimit në Srebrenicë bashk i prishim raportet. Dhe prandaj pyetja ime ndaj zonjës Fela ishte që ore ta maskarin që i kanë shitur naft. Ta mbaroj të lutem. Të lutem këta maskarin që i kanë çuar naft Miloševićit, Kasapit, Ballkanit që kanë bërë 1001 zeza, që kanë çuar armë, ku diun çfarë kanë bërë. Këta janë të poshtër, këta që janë të mirë, të pasër që kanë qenë gjithmonë në krahun e smirës. A janë të gatshëm apo jo që në një kohë caktuar s'ka rëndësi se kurt të bëjë rezolut parlament për dënuar krimet serbë në Srebrenicë. Unë them që se bëjnë dot. Kaq. Pra, Bushat? Nuk e bëjnë dot. Ska të dyshime që këta nuk bëjmë dot, pastimin asë një pokriti. Sali Berisha, Sali Berisha e bëm për provokim. Një gjithë ngjashme e bëri Lulzim Basha kur i hapën ato që ke fshehur videot që akuzojnë ata serbët për krimen në Kosovë. Basha çfarë tha? Tha që një sekond tha të bëjmë rezolut që të dënojmë krimet serbe në Kosovë. Doli Taulant Balla dhe tha, nga ky bashkëtradhtari ne spranojmë rezolut. Për një muaj do bëjmë rezolutën tonë që do dënoj genocidin serb në Kosovë. Ka kaluar një vit e gjysëm s'bën që. E njëjta gjë është dhe sot. Sali Berisha është i poshtër, non grata, trafikant nafte. Mos t'ja grisin mo teksin Berishës. Dhe këta të mirët, Elisa Spiropali, Zonja Felaj, kush doj tjetër atje, bëj një rezolut dhe dënojnë genocidin serb në Srebrenicë. Nuk e bëjnë dot prap, se ishte shumë kollaj, nuk e duam. Për çfarë qëllimi dhe për çfarë efekti për një gjë që për të cilën është mbajtur qëndrim? Kush e ka mbajtur? Se çdo veprim duhet të ketë. Ne kanë mbajtur Haga. Dakor? Po pra. Duhet të ketë një efekt dhe duhet të ketë një qëllim të mbrin. Duhet ketë efekt. Ka kontekst tani, ka kontekst marrë. Këtë përse duhet ta bëni. Dhe e para dhe e dyta. Franca. A nuk do të ishte më me Franca vetëm. Do flisnim, fjala vjen për aplikimin e Kosovës në Këshillin e Europës para se të flisnim po, po, për një genocid që atë, është dënuar se ku ne nuk kemi asnjë kontribut. Por se s'kemi asnjë kontribut tani, në dënimin. Se bëri e autorëve të asaj. Se bëri Sali Berisha atë. Ngjarje. Se bëri Sali Berisha këtë provokim që për mua ishte provokimi ulët. Provokimi ulët, thotë, provokimi ulët ishte. Po ju rat në gratë, thotë. Ju zgoni tani pjesën tuaj në pranoni. Ndoshta është më korrekte të thuhet përmes provokimit kërkon të rehabilitohet. Se bëri, pse bëri Sali Berisha? Sepse Sali Berisha e ka parë të tjerë. E ka parë Edi Ramën në krah të Vučićit, ti thot Hashim Thaçit që nuk je burri mirë, Albin Kurtit, Isa Mustafës, një.
sepse Edi Rama është i vetmi lider balkanik që për mungesat e dialogut Prishtin-Beograd ka fajsuar Prishtinën. Pra, Edi Rama është vegla qore e Vučićit, me të cilin ka ngritur lobingun e vetë dhe projektin e vetë të qëndrimit në politikë. Prandaj Sali Berisha na vuri njoll gjithë ne shqiptarve që nuk pranojmë, se ai i parlamentit shqiptar do ngelet gjatë një histori, na vuri ne duke dashur demaskoj Edi Ramën. Dhe sot çfarë mbahet mend? Parlamenti i Shqipërisë nuk nje genocidin serb në Srebrenicë. Lëvizje brillante Saliu, brillante. Brillante mbani mend ju se nuk është brillante retorikën kundër Edi Ramës, sepse të bën një komp që nuk njeh genocidin e atij tjetrit. Ju ftoj të flasim për gjëra që na shërbejnë më shumë si vetë. Dgjoj, kombet tjera se votojnë në shumë. Ti nuk e mban mend që ishte në kohë Macronit apo ishte në kohë të Holandit kur Franca dënoi genocidin turk ndaj armenisë. Por di ama që shteti francez dënon genocidin turk ndaj armenisë. Mbas 100 vjetësh. Është një qëndrim shtetror mbas 100 vjetësh. Po, pra, dhe sot ne na ngjen. Dhe ç'nevoj kishte ta njifte se e ke parë ç'po bëhet në Kosovë. Po pse mos do të parë rrjetet sociale në Kosovë? Shqiptarët nuk kanë guxim embargos së naftës. Ju mendoni që nuk ka ndodhur thyrja e embargos së naftës? Keni provë? Ka ndodhur, e pranoi Saliu sot parlament, mo ka ndodhur, ka ndodhur. Ore, bëni atë kërkuan. Biseda ishte Emanela se ka qenë e vogël në atë kohë. Bëni rezolutë. Bëni rezolutë. Si ka qenë e vogël në atë kohë. Bëni rezolutë. Biseda është që Saliu shtatuar. Biseda është me Bulatovicin dhe jo me Milošević. Embargon. Bëni, keni këllqe të nëzirni këmbën nga rethi kur bëhet fjalë për Vučićin. Saliu t'i bjem gjithne, e kemi kollaj se i ka rënë dhe Amerika. Vučićit i thoni do të nëj fjalë, apo ju ka kap për halatesh dhe ju ka mbyllur gojën. 55 bura e gratje ngrinin kartonin e kuq në mënyrën më të ndyrë të mundshme që mund veproj forcë politikë. Si t'ja bëjnë allë? Ka që thjeshtë. Shafuot i bëjnë, pak si përparma është pasaj. Të i birë urtaku të i... Të nderuar të rishikues, ky është emisioni ynë për mbrëmjen e sotme. Në emisionin e ditës së enë fillon problemi madh i presidentit, do të mund të kemi dhe kandidat, shumë njerëz janë prehur për president, të panumur të arjan, po kur thënë panumur të një deputet ka shpallur 3-4, këta të pozitës më duket nga 5, të Enkelejtë, Alibeu dhe Djetë, pra... Do t'a kemi dit në henë këtë njare. Do shumë njësë zonë e njërë, se me sigurit do jetë në njëftë. Një minutë, edhe kemi... Një mos qivoset. Ja, të ljude. E, të ljude, ma. Në fokuso mua, të ljude. Se shofë. Ja, shiko. Se disa më qëndohë. Do kemi shumë presidentë dhe Ilir Meta jeshtë në ditë e titë fundit, por dhe në ditë e titë fundit nuk paratë. Mua dhe Ermonele në ke përjashtuar nga edicioni. Edhe pse është në ditët e fundit... Shkullagu, ka përështu shkullagu. Ju lutem, se jemi në mbjude. Në mbjude pra se ke një orë. Edhe pse Ilir Meta është në ditët e fundit, ndanë akoma dekoratat shumëta, i ndanë edhe pa kriterë si shtote dhe dirama, po dhe shumë njërës, dhe nuk jep media arjan, po ta kështë në re, dhe dyre është gotë ditur për në 24 orë nga kolegu ju në. Që ju keni punuar të tre të gazetë, një gazetë e rëndësishme që ka kryuar shtypin e lirë në Shqipëri. Prezidenti ka më katë, i ka dhënë dhe Ferdinand Samardzhiu. Edhe Ferdinand Samardzhiu ka marrë dekoratë. Dhe nuk i ka dhënë kohë fëtonë. Dhe kohë jonë nuk ka marrë. Nikolesi. Pa e ka quajtur si të vetin dhe mua s'ka pas kohë të interes. Ose nuk i ka dhënë për këtë shkak. Por nuk ka rëndësia, ishë në ditë e fundit. U di që janë fëtonur, Nikolesi. Një gjë është e sigur një sot e mori pastora kini dekorat. Mos i ka dhënë dhe nuk dim gjithë. E ka dhënë në tavër. Mos i ka dhënë. Atere. Ky është një emision tjetër. Ky është, jo, do të meremi ditë në enë se ti e dhe kryetar shoqatës. Pa tjetër. Dhe ti do të flasë, do të thuash gjëra të rëndësishme. Ti gazetarve që astyren për dekorat. Po jemi kryetar shoqatës, një dhe kjo, jo, një do majmë pjendërin tonë. Se aty kanë marrë edhe këta që pjekin mishë dekorata dhe nuk kanë marrë, po ja përsa... Kanë konflikt interes. Nuk ka kuptim. Kanë punuar ke koha jonë. Ti ke qenë dhe kryedaktorat? Po së mund kërkoj të dekorohem. Të vetë dekorohem. Dekor. Atere, më mbetet të falenderoj shumë. Zënja Felaj, faleminderit shumë. Faleminderit. Ndimua
seriozisht emisionin tonë për mbrëmjen e sotme. Ju falenderoj. Faleminderit dhe ju. Nderuar koleg. E po unë s'dua dekorat. Jo, kjo nuk do. Ju të kapë. Ju e kishit më vetë me dekoratë. Atëre, ky ishte emisioni. Faleminderit që na ndoqët. Miru pafshim në emisionin e ardhshëm.